Macedonia dhe zotrin shqiptar të ndëruar të Republikës së Kosovës, Shqipërisë, Macedonisë së Veriut, Malit të Zi, Lugin, Preshevë, Medveç, Bujanos dhe Çameri, mirëmëngjesi e mirë se erdhët në këtë fillim jave, që unë ja u dëshiroj të gjithëve ku do qeni një javë sa më të mbarë në gjitha punët e juve, si kurse në aspektin profesional, po ashtu në atë familjarë. Do t'jemi se bashku për gjatë të 2 ore 30 minuta me shumë informacione nga vendi, rajoni e bota. Politika, shëndetësia, ekonomia e jeta sociale do t'jenë disa nga pikat kryesore që ne do t'i zgjellim si info ditore për t'i deleguar deri tek ekranet e juaja televizive. Ne çdo herë do të bëjmë përpjekje që çdo informacion në bazë të ngjarjeve aktuale që zhvillohen në vend dhe rajon t'i zgjedhim e t'i dërgojmë deri tek ju, që sa do pak ju për një ditë të tërë të mbeteni të informuar me gjithë ato që janë prezente si lajme kryesore. Ne do të vazhdojmë programin sigurisht pas informacionit të para edhe me një pyetje, e cila do të zgjoj kurreshtin tuaj për tu përgjigjur në raport me atë se çfarë mendoni. Pa fyrje, pa banalitet dhe pa tendencë, e cila mund të zgjoj disponim jo të këndshëm për pjesën e miliona shqiptarëve që janë prezente çdo herë në televizion në botës kombëtare i presim inkuadrimet e juaja. Këtë gjë mund ta bëni përmes telefonisë mobile që në Viber ju mund të keni kontaktin drejt për drejt me studion. Plus 383-43-55-56-57. Vetëm kja është adresa oficiale që ju mundëson inkuadrim të drejt për drejt me studion. E keni edhe poshtë ekranit në titra që shkon numri telefonit në Viber aty ku mund të bëni paraqitjen tuaj për me zëri tuaj të japni edhe mendimet e juaja. Pra mos hezitoni, ne jemi këtu për ju, një përshëndetje të veçantë kemi për gjithë mergimtarët tënë që i kemi në vendet të ndryshme të Evropës dhe botës të cilët sa do pak mund të konsiderojnë vetën si kurse janë afër vend lindjes duke për cilë televizionin Istogu Channel dhe programin më dinamik i cili çdo herë ju afrohet në çdo ditë të shqiptarve ku do që ndodhet. Ne sigurisht që kemi shumë çka të themi, por ja u lem fillimisht informacione të para se si është edhe gjendja në vendin tonë. Ne, pa më bërko, kalojmë të sinoptika, të shojmë gjendjen meteorologike mbi vendin tonë apo në Republikën tonë të dashur të Kosovës. Përsa dhe meteorologët të parashojnë të mbajnë mot me dje dhe vrancira të shpërndara, e si që njofton Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës, temperaturat minimale kanë devizur në tërmjet 3-7 gradë Celsius ato të mëngjesit, e maksimalja ditës nga 18 deri në 21 gradë Celsius do të arri. Ky është informacionin mbi parashikimin e motit për të kaluar edhe të kë një lajm tjetër që kemi të bëjmë me sot që do të protestohet para kuvendit në mbështetje për punëtorët teknik që janë në grevë. Kështu bëhet të ditur që sot në ora 12 para kuvendit e Kosovës do të zhvillohet një protest në mbështetjet e punëtorëve teknik të kuvendit të cilat kanë hyrë në grevë që prej 3 javësh. Organizuar nga kolektivi për mendim dhe veprim feminist, protesta synon të sjellë vëmendje mbi kërkesat e punëtorëve për paga dhe kushte më të dinjitshme pune. Sipas njoftimit të kolektivit, punëtorët janë duke përballuar vështirësi të shumta gjatë greves. Ato për 3 javësh janë duke qëndruar në të ftoftë, në shi e pambështetje, për të kërkuar rrogë dhe kushtet e dinjitshme pune, theksohet në deklaratë. Aktualisht pagat e tyre janë vetëm 275 euro, ndërsa ekziston rreziku që për muajin shtator të mos marrin fare pagë dhe të humbasin vendin e punës. Në njoftim, po ashtu, ngritet shqetësimi për kompaninë Shtaf Përker, e cila ka injoruar kërkesat e punëtorëve duke krijuar pasiguri për të ardhmen e tyre, sidomos me përfundimin e kontratës së kompanisë me kuvendin në fillim të nëntorit. Përkeqësimi i kushteve klimatike dhe përfundimi i kontratës paraqet rrezik të drejtë për drejtë për to, ka thënë kolektivi. E nga kjo pjesë, kalojmë më njëherë edhe të një lajm tjetër. Sot në Hagë vazhdon procesi gjyqësor ndaj Sabit Januzit e Ismet Bahtiarit. Në vëmat e specializuara të Kosovës në Hagë, sot në basë ansa përgatitore në procesin gjyqësor ndaj Sabit Januzit e Ismet Bahtiarit. Ata akuzohen për krim kundër administrimit të drejtësisë,
e seansa ka filluar nga ora 9:30 e ditës së sonme. Sabit Januzi u arrestua një vit me parë bashkë me Ismet Batjarin. Ndërkohë në kalendarin e specialës procesi gjyqësor ndaj ish krerëve të UÇK-s vazhdon nga 21 tetori. E nga ky lajm ne do të kalojmë edhe te një lajm tjetër. E kemi edhe kryeministrin Kurti që sot shkon në Janjevë, viziton panairin atje. Zyra e kryeministrit ka njoftuar për agjendën e Kurtit për ditën e sotme. Kurti do të marrë pjesë në hapjen e panairit të Janjevës, mirëserdhët në Janjevë. Ky aktivitet mbahet në fshatin Janjevë të Lipianit nga ora 12. E nga kryeministri Kurti. Hajde të shohim a kemi edhe ndonjë lajm tjetër interesant. Deri më tani akoma s'kemi lajm që përbën ndonjë pyetje, por kemi pas pak e kemi një simpatike të dialogut shumëvjeçar Prishtinë-Beograd, por para saj kalojmë të Armand Zemaj i Lidhjes Demokratike të Kosovës, thot se vendoses i përshtatet një libër voluminoz me titull Si ta shkatërrojmë shëndetësinë. Kështu ka thënë deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Armand Zemaj, se fjalimet e mbajtura në ngjarjen partijake televizis vendosje për shëndetësinë i përshtatet një libër voluminoz me titull Si ta shkatërrojmë shëndetësinë. Me pas ish ministri i shëndetësisë, Zemaj ka përshkruar se si do të ishte ky libër, duke kritikuar kështu qeverinë Kurti për sektorin e shëndetësisë. Ai pastaj ka përmendur disa fragmente që thotë që janë shkatërrimet e qeverisë për shëndetësinë. Nga Armand Zemaj, do të kalojmë te Berat Buzhala, ka njoftuar se do ta padisë Xhelal Sveçlen. Gazetari Berat Buzhala njofton se gjatë kësaj jave do ta padisë ministrin e punëve të brendshme Xhelal Sveçla. Arsye për këtë padisë, siç ka shkruar Buzhala, arse Sveçla ka thënë se Berati ka prona në veri. Me pas kanë informu gabimisht, Xhelali nuk pas ka thënë që dokumente për pronat e veri i kanë gjetë në shtëpinë e Milanit. Por pas ka thënë se kur i kanë kërku dokumentet për me marrë do prona, për një stacion policor aty e kam pas se pronar të okash pas kanë qenë Zvonko, Berati, Bujari e tjerë. Sa po bisedova me avokatin tim Besnik Berisha, do të padisim ministrin e brendshëm sa më shpejt që është e mundur. Ndryshe, ministri i punëve të brendshme, Xhelal Sveçla në panelin për politikat e mbrojtjes dhe sigurisë të organizuar nga Lëvizja Vetëvendosje, ndërsa ka folur për ndërtimin e 9 stacionit policor në veri, pretendoi se derisa po shikonin shpërndësimin e perimetrit të sigurisë të stacionit policor, kam parë se pronar të parcelës figuronin biznesmeni serb i sankcionuari nga SBA-ja Zvonko Veselinović e biznesmenet kosovar Bojar Musa e Akan Ismaili. Ky i fundit ka qenë edhe ish ambasador në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe gazetari Berat Buzhala. Pritet pra një padi nga Berat Buzhala për ministrin e punëve të brendshme. Kalojmë te Edita Tahiri. E përshkruan qeverinë e Kurtit si një kalim nga ëndrat në zhgënim. Kështu thot ish kryenegociatorja për bisedimet Kosovë-Serbi, Edita Tahiri, e cila ka kritikuar përsëri qeverinë Albin Kurtit. Tahiri përmes një shkrimi në Facebook e ka përshkruar qeverinë aktuale si një kalim nga ëndrat në zhgënim. Çka më thonë më shumë miqtë e dashur? Përpose do të keni rastin nga ky moment edhe të japni mendimet e juaja, edhe përgjigjet e juaja. Në këtë moment ne edhe do t'ju bëjmë thirrje para se t'ja nisim me telefonatat, sepse kemi çka të flasim. Në këtë moment ju them gjithve, 2-300 pëlqime, 300 pëlqime me like i duan në videon e programit Mirë Mëngjes nga Istoku të kësaj të hënë të datës 7 tetor. Dhe i dua me njerë 300 shpërndarje të programit në Facebook. Atja nisi me njerë, pra i dua 300 pëlqime me like të video se programit Mirë Mëngjes nga Istoku në Facebook që po shko drejt për drejt dhe i dua 300 shpërndarje të programit automatikisht të jemi aktiv të gjithë. Dhe të gjithë ta kryen punën më të vogël të mundshme që kemi përgjithësi kolektive që sa më shumë
përmes Facebookut, që i kemi miqësi në shoqërinë tonë të përbashkët, e dikush jo të përbashkët, ju japim mundësi shqiptarëve të bashkohen rreth programit Mirë Mëngjes nga Istogu. Ju mund ta bëni tani që krijohet dinamika e zhvillimit të temës, diskutimit dhe mendimit të juaj. Pra, pa fyrje, pa banalitet dhe pa tendencë, e cila mund të zgjojë disponim jo të këndshëm për pjesën e miliona shqiptarëve, unë i dua përgjigjet e juaja. Atë janisim tani, hajde, 300 pëlqimi me like në hapjet e programit dhe i dua 300 shpërndarje sa më parë. Sa më parë që bëni këtë gjë, aq më mirë do ta kemi vazhdimsinë dhe rrjedhën e programit. Ndërkohë kemi shumë gjëra të cilat do t'i diskutojmë, kemi shumë gjëra për të cilat do të flasim, e kemi Edita Tahirin, ish kryenegociatorin që përshkruan Severin Kurti si një kalim nga ëndrat në zhgënim, e kemi edhe Padin e Berat Buzhalës se t'i bën Xhelal Sfestës, ministrit e punëve të brendshme, e shumë çka tjetër në këtë kohë. Por e kemi edhe Miroslav Lajçak që paralajmëron në fillimin e përgatitjeve për një takim Bislimi Petković gjatë javës së ardhshme. Pra ky është edhe një mundësi për t'i dhënë diskutimet tona dhe mendimet tona se a duhet të fillojë një dialog i cili ka qenë i njëjtë si më parë apo nga Banska duhet të ndryshojë rrjedha e dialogut si teknik po ashtu politik ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, cila është përshtypja juaj, cili është mendimi juaj. 300 pëlqime me like, i dua në këtë kohë, në fillim të programit. Mirë Mëngjes nga Istogu në Facebook dhe i dua 300 shpërndarje. Pra, jam duke i shiku se sa ju me të vërtet mund të na shtini me besuë neve që ju e doni këtë program. Nëse doni, atër duhet të aktivizoheni të gjithë. Alo, përshëndetje, mirë servë. O, përshëndetje, Eduard, po qyshja djoli mirë. Mirë se erdhe, Bajram, si e? O, mirë se gjitha. O, mu ka koqi televizori s'pëmbon bre. Pse bre s'pëmbon bre, kuk. O, valoj, zdi veqe e një koqi që atë më kam jetë që këj mesëret të rëgove që sytë pëmbonme me po, po, që me bon. Në rëj, kë... luja kanalin, luja. Jo, që ta shqinë jëmë të full një herës për preku të i të këmë të... Po, më se preker se mund është me prishë edhe ma shumë. Ma shumë si jo, me prishë. Jo... Ej! Hajde! Jo, kur dhinë kësër do në orë me nej me ty pak që bon, a vjen të me pikove me muë? Po, mërë pa tjetër, që shjo? E... Bajam, të jo është mendimi juaj për këto pjesë, a duhet të... Filloj një dialog i ri ndërmjet Kosovës dhe Serbisë pas gjithë atyre që ndodhen në Banjë në vitin e kaluar, apo duhet vazhdojmë me të njëjtën rrjedh siç ka shkuar dialogu edhe politik dhe ai teknik Kosovë-Serbi. Cili është mendimi juaj? A duhet me urru Lajçaku me orë dikush tjetër, apo çka po ta përmendni aty, Bajram? Unë mendoj kështu që unë jam shumë i vogël, jo i vogël kështu, po kur ne arbitrin tonë unë sa nuk di. Unë veç arbinin e kësha, veç arbinin e ngaj, edhe qatë dhe të arbini, ja bëj aminin kërë të ishin për para. Pse arbini është njëri që është shumë i meshëm, është shumë i atë, i zgjut, qasë ta mërë menja heq, veç për e mija që ja ka që u të lëmë nga përdo, edhe është azgen, edhe halal i kur, azgen. Po kënë njeri nuk ko kur gjëtë kesh në trup dhe vetë, asë nuk ko kundre i Kosovës, asë nuk ko hajnë, asë nuk është, kjo është qështë dukat, ori është, ori. E une kisa thonë që qartë të tarbini i besoj stut nga kur, nështë ta... Se me folu në veç e prishti se nuk mëj me ditë për të sene, unë i besej arbitrit edhe i besej që ti në analizë, që ta analizë të afgjë, për që ta dhe gjusë, që po flosin që ta pleqët, për ta shumë i kom, në zemër i kom, edhe kështë ta posë qepë, me avdhon numërin, veç me folu me ta. Jo, a dalim të pytja, sepse se kemi privat këtë farë programin. Ani, hajt, hajt. Gjoj adresat, gjoni ato më gjitë. Pa tjetër që mirë është me marrë nda.
Po vetëm ti se unë, o më së plak, o ljo që ka të mëzëm. A i besoni Miroslav Lajçaku të jetë të ndërmjetësus i dialogut Kosovë-Serbi? A duhet vjetë dikur tjetër? A duhet të vazhdojt njëjtë në formë pjesa dialogut si shka ndohë dhe i me tani? A po tani me Kosova ka ndryshuar një pozicion më të mirë që të jetë me fuqishme në dialog ku ka ndodhur edhe sulmi i terroristë në banës vitin e kaluar. Dhe tani më nuk është gjendja njëjtë, besoj dhe mendoj. Po e nuk është njëjtë, ai po dihet pe aeroplanit që ta pas që ta ka nisë ai me bon Kosovë me atë armatim se ju jeni ti e ri, unë e dihet që është armatimi, ju në konu shtore dihet krejt, me atë armatim ai ka mujtë me bo katastrofë Kosovë, jo veç Mitrovic, po në dhanë e krejt Kosovën, po ku me besu, edhe Evropa, edhe Amerika duhet, në qëfë se janë demokrat, edhe në qëfë se janë për në popël, me morë parasysh ku gjinët popëlit që është në rëzik, me dojnë kra edhe me thonë që me dënuhet që shumë masë rënte, edhe me thonë ati Lajçakut, që ai Lajçaku, ai është sërbës, ai po falke sërbesht, nuk ishë, a ishë katastrofë, burë. Slovakot, a ishë Slovakot. A ishë dreqë, dreqë me brina, ishë qaj. Ja, bre. Edhe ajë tjetëri, ajë qedi, ajë loku, ajë kishë hongë, dyja, po këta dy, une nuk ju besojnë, sa qanit, ajë besuat qanit si stanë? Jo, kemi qanë shumë besnik, Bajram, kemi shumë qanë besnik. Pasha zë... Ju me ndoni që kush do triumfoj në dialog, ajde bëjam, jepi pak, jepi, ajde, e, misedashur, 400 njerës, 400 pëlqimi me lajki dua në këtë kose, jemi futur në fazën e dinamikës të zhjilimit dhe teves. Edhe me bojë interesant, i dua 400 pëlqimi me lajk në hapjet programit dhe 300 shpërndarje. Ase pas i pëlqimi me lajk, ase pas i shpërndarje programin eq. Qa bu bani kështu, ne jemi këtu për ju, ose kujnë edhe ju këtë përgjëtësi, ose une po e largaj pe Facebooku të programit. Jo i shola ti mullet. Me ndoni që nuk do t'jeni bashkëpunus në kërkesa tona. Ajde gjithë, 400 pëlqime me like, 300 pëlqime. Po, vazhdoj. Unë e ju kështë a thonë këtyre dezuzve si i du shumë edhe ka shumë burat mirat të qasta mërmenja, me bo like pas qishë për thute. Po, hajde dalit të pyjtja, se unë i jem për atë punë. Na lëtë deseve që pas ka dhe, se unë nuk kome nuk di se 100 herta kështë a bo dhe kush para me e typen e kishë bo. Po nuk ka muna se nuk po di që është aja, që të di me fërën me ty se... E politike në edin? Po e valoj që të në televizorës a peshtarëve, nuk me interesa asë politika, ma se kom Arbinin mu, se me interesa për ma shumë kërgjë. Do më dhënë, si të ki Albinin o është Albinin, krejën siguria, po? Pasha zote, mësot për bëjbej, besoj me shpirë dhe me zamër se kur, për jetë, që kë njeri, që të ftyrë që ka, edhe që dënil që e ka, nuk të ashkeda i Kosovën, nuk e tratën Kosovën e popën e vetë, për i kur e në ku. E me mytë pa, a që me thonë veç, largasoj me mytë. Ja, ma largasoj, jo, mërë qëfarë. Largasoj, gabova që thash. Gabove. Gabova dhe me se të përse, Arbini edukatë, e lo që ka jame. Arbini është njerim. Po, zamram, po. A? Mirë. Fëndej shumë Bajram për telefonatën. O, valohaj, bre, doar, bërë dhe arantë këmë edhe bërë shumë duhe, ha. Edhe në ty shumë, edhe kejtë shqiptarë të një duhe njëjtë. Panit. Fëndej shumë. Faleminit. Ishim me Bajramin nga Suedia. Kalojmë tutje, miqë të dashën. Berat Buzhala njofton se do të padis ministrin Gjeral Svesla. Ashtu e për këtë padi, si që ka shkruar Buzhala është Svesla, ka thënë se Berati ka prona në veri. Po i bjenë që nuk ka prona në veri, Berat Buzhala. Cili është mendimi juaj, edhe apo rezikojmëre, apo ej, ministri punët e branshme marrë në gjendje me ta pa dit një gazetar, kjo nuk është në regull. Në anën tjetër kemi Lajçak ka paralajmëruar, para pregaditje për dialog teknik ndërmjet Petkovicit dhe Besnik Mislimit. A duhet të ndryshoj rrjedhat dialogut Kosovë-Serbi? Sa mund të jemi në favor tani pas një gjarëve të bansës të vitit 2023 në tavullinë e dialogu me Serbinë? A duhet të ndryshojt Lajçak të vijet i kusht tjetër? A po do të bijem poshtë edhe këto loj bisedimesh për shumë vite
që i nisën para praket e kurdit, po vazhdojnë edhe kurdi pa epilog përfundimtar. Cila është përgjigja juaj, cili është mendimi juaj? 400 njerëz në Facebook, në këtë fillim të programit, 400 pëlqime me like i dua në këtë kohë, dhe i dua 300 shpërndarje sepse bashit se pasi shpërndar. Ej, është marrë, tonë këtë mund 30 vetë, 40 vetë me shpërndar. Si një gjendje 300 shpërndarje, 600 vetë, 500 vetë, 400, 700 jeni në Facebook. Alo, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë mëngjesi, Luart. Mirë se erdhe, Nadiri, apo? Nadiri prej Berlini. Hajde, Nadiri, si është Berlini sot? Koha e mirë, nejse pak ftoft është, po mirë, nuk o keq. Cili është mendimi juaj për pyetjen, Nadiri? Pyetjen për Lajçokun, për edhe Borrelin që dështuan në këtë fazë të bisedimeve me Serbinë. Po nuk do të ketë asnjë dështu. Ata kanë dështuar total. Na. Total kanë dështuar. Me dështimin e tyre ke prej faktit që kryeministri jon nuk i bëri, nuk u bë servil ndaj tyre. E serviliteti para prakve të Albinit ishte që na i solli disa telashe në Kosovë që tash po vujnë këto gjeneratat e do të vujnë edhe ma vonë, po tash për tash po vujnë që kjo qeveri që e ka mandatin për bisedime. E saj për këtë Lajçoku mo ai veç që nuk dul hap tazi, që është herën e parë kur dul që tha kushtetuta nuk është Bibel ose Kuran. Do më thonë, ai qysh në fillimin e mandatit ti në si ndërmjetues për bisedime me Serbin, ai e dhatë, që më thonë, mendimin e ti se ka është ka shkënd, ka anon politika e ti në suazat bisedimeve Kosovë-Serbi. E tash, se edhe Evropianët e më hershëm si Ashton, kjo tjetra që ke Italionia, ato mësun edhe e murë një farë varkë, që më thonë që me ta bisedohet letë dhe jënë servil, bashkëpunojnë, pranojnë gjithë shka, si ku që pranuan jo gjukatën speciale, jo kënina e pranojnë asociacionin me shumit sërve, pa shumë gabime tragike që kam bëhë, që sot po foti mi që qeveria sotit ja kthej fjalin njerëzve që kënë të një anshëm kondër Kosovës, një aspekt po e favorizojnë një okupator dhe që përën genocid në Kosovë, e Albin Kurti ka vepru mirë dhe ka qitë para faktit krymë. Jau shpërfaqë që fëtyrën e vërtet këtyre ndërmjetësuzve për Evropianë. Saj përket tja vëgjër, gjërat e se lezova që edhe kë Armen Zema i paska full t'i qka gjoja se Ministria Shëndetsis për nën shëndetsin. Po, ku ke Armen Zema, kur ke pandemija që nuk mund t'i as dy vakcina me i siguruen në atë kohën sa ke aj Ministre Shëndetsis. Po, ku ke Armen Zema që as një repart nuk e regulluen me një loj standardi sa do pak për qytetarët e Kosovës. Se LDK-ja, PDK-ja kam pas mundësi, tash nuk po thëmë veç për një 17 vite sa kam pas qeverisje, përse cilin mandat me e kanë regulluen ka një repart të shëndetsis, sot në kish pas nevoj Albini më marrë me shëndetsi, asit rohë. Po, edhe në shëndetsi me qyshke afera e stendave. Pa, unë e vetë këm posë rothin. Unë e këm posë nëmën në spital, në fletëlshim, e këm posë shkruën të që ka morë stenda, faktikisht ka posë stenda jo heqë. Po, mu më vdesh nëmën edhe zdeshta mu balafaqu mu me afartime, e këm palon, e këm pa qitë, njëre a ke po, ma sandej, se unë e këm pa morë, e këm pa të rjekë pe ati spitali, e këm qumë në spital privat, po vëdu me thonë që shumë afera ka posë në shëndetësi, si të mos shëndetësi, deri tash kam posë edhe probleme për njërë dhe ju kanë kolë kjerët,
që kanë desh me punu drejt, pa. E shumë gjëra. E tash për tjera të gjëra, so, për këtë Albinit me këtë laqokun, unë e pesaj shumë që Albin Kurti, ose qeveria Kurti, ka një strategji të jashtëzakonshme që laqokun mështë këtë atë fuqin e një anshme për bisedime dhe resoti marëm mandati laqokët. Shumë kam besim në atë aspekt, një strategji. Sa duhet ndryshoj qasja në dialog? Ashtë njeriu i duhet lajqakë që të uheshë rangun e dialogut të ri Kosovë-Sërbi. A mendoni ju që a i loj dialogu me sulmin terrorist e Banskë ka morë fund dhe tani duhet qasje tjetër e re në dialog me Sërbin? Atë gjithë, se duhet mërë një, lajqakë nuk është një njeri që mundet me bo një, që kanë pështu të taj këta. Si Laqoku, si Borrelli, se Borrelli gjithmonë të kemi do të deklarota të vrashta kundër qeverisë Kosovës ose kundër Kosovës, kur reagonin Amerikanë taj të kemi masaneje të kemi deklarot pak më të butë. Po du me thonë që ata të dytë e shpërfaqen atë aftyrën e vete, që me thonë për këtë në qashtin e dialogu të Kosovë-Sërbi. E për që të asyë, Laqoku nuk është i mirë pritur në dialogu dhe besaj shumë që ajë nuk da tjetë gjatë në përfacimin e dialogut nërmjet Kosovës e Serbisë. A kanë ndryshu diçka në dialog prej se është Kurtin e pushtet, apo është rrjedha një që zhvillohet? Shkuarje, ja, kanë... ardhje dhe asë një epilog përfundimtar, kur gjo s'kemi fitu për këti dialogu? Po, është... kanë ndryshu e, po në thashë dhe podi që kanë ndryshu shumë sene, se shumë gjëra që nuk komo servilitet në dialog, që gjdo gjëje me thonë po. Serviliteti kam baru me qeverin Kurti. Po, edhe mos bashkëpunusë, edhe mos arja dhe një pikë e vendosës, edhe kjo është humbje kohë koti, do më thonë. Ti e manë qëndrimin tënë, spajtosh, vazhdo në dialogu, Serbia fiton, Kosova humbë, kjo është do më thonë aja që po e kërkojmë. Jo, Luar, në kemë shumë roste që Kosova ka pos pranim ose pajtim me propozimet evropiane, për Serbia gjithmoni ka refuzua të. Nuk o konë Kosova refuzuese, gjithere. Po është problemi që Serbia nuk pëtën me kurfar mënyre të pajtojt me që të bisedoj me Kosovën si e parabartë. Ajo gjithmonë pëtën favore. E favoret nuk pëmën t'i kryohen mo se ka, që shme thonë, i ka hasë shorë angushtë këty në Evropianve që nuk e kanë gjithë njërin që është servilin në Kosovë. Sone Ledova dhe dikën që gjoja Evropian të mërna mundësive do të bojnë që mësë që Albini mësë jetë në qeverimo. Unë jëmë shumë i bindën që edhe kisha pos dëshirë që kë njëri dhe tjetë edhe një dy mandate që dere sot kryet bisedimet bile me Serbin. Dere sot kryet bod një marveshje të amën që është dohet që është i kohi e shtetit me shtetë. Se sot për këtë Serbia më nuk e ka atë fuqin që të destabilizoj Kosovën. Se ajo Kosovën e destabilizoj ke me veriun me qëto bonda që i kisha atje që kur dojë ke veç, i thë ke qëti kamionat në bëllja o rrugt, qëllja o rrugt, në bëllja o rrugt, qëllja o rrugt. Sot nuk është moja mundësia tyne që prej rostit Bonskës ka ndryshu tema total. Ashtu pitë në Evropa ndryshim... Ndoshta të rjedhës e pushtetit në Kosovë, pas zgjedhjeve ndoshta të jenë me këtu? Nuk, po tash pa marrë parasysh, edhe tash, po, edhe në hipotetikisht. Po thom që edhe në qovë se nuk fiton Albini, fiton një tjetër parti, aje tjetër parti do të me vazhdu këtë rrugën që ka zgjedhë Albini, se qovë se të vijon kësoj rrugë, atëherë kemi mbarue. Se në qovë se ata tash nuk jem, në që me thonë, nuk po mu e di mendjen e opozitësët. Po, unë e besoj shumë që edhe opozita është në qatë relacion që mo... Qa qenë maj mirin dialog prej që ka filluar që një dekade gjysë dialogu Kosovë-Sërbi? Kusht në ka përfatsun të ulinë e dialogut mas mirëti pej kërë negociatorve? Adhe në sinqeresht edhe që jem simpatizu si Albin Kurti të Albin Kurti. Pa morë pasysh, njëzit në kem shumë marveqe që i kam po. Po kohë dhe shumë marveshje që jënë dëmshme. Se mas lufte, une këm pa
dëgjuar një herë kryetarin e shtetit Fatmir Sejdiun. Ai ka propozuar, shem thotë që të mësim bisedime, një, për, pa i qitë disa kushte që e në konë, po, shem thotë që në kryen vetë një njeri pa, që shkoj ke me duhur gjepa në bisedime, e, kërë e pa i shëvu qiqin, ose ta qiqin me qonta, me letra atë për bol, do me thonë të qëfar përfacimi ke posë në të bisedime. Tregën sot të ota, se përfacimi ka qeni me njëz, si ma shkurt, në asë njës kemi qenë ditën, po bele me kanë morë këshiltarë, njëzë që jënë akademik që kanë qenë në Kosovë, atina i kanë tregu, po a i ka punu në kryën veti, e kanë njerë kryën veti të ybe, nuk mund është të në gjënat me ditë. E po du me thonë që Lajçoku nuk do të na, besoj që dejnë vitrim duke, dejnë një anare koha fatin, këto që ju ka zgjotë si... Mandati. Për, mandati, po mandati, më falë që ka njerë po më hupin fjalitë shqipë. Edhe na jemi ku jemi, prej që aty në njerëzve servil që nga në qenë. E tash dolin me t'ju me tona, është tragjike, shumë tragjike, që kjo që shpothire t'Albanian Post, shumë shpifje, shumë gjëra... Se që dini ju që në shpifje ato? Po atë qërë luartë, kur të pëjqesin disa gjona e të njështë poja demantojnë për shambull, ato e në shpifje. Për shambull, ambasada amerikane dele dhe demantojnë të njështërit, do më thonë ajo është shumë serioze ambasada. E kjo gazetë nuk është serioze. Ose tjetra, nuk për pranojnë policinë të bëjë ushtrime me policinë amerikane. E të nesëm i ndalin edhe e demantojnë. Po, shumë gjëra tashë edhe me i cekë se s'pom kujtojnë, po putu me thonë, nuk është i vetë njaj Albanian Post, po ki edhe do me du me tjera që prej morin prej shpeshere ndodhë që dikush i... se kam një shakone i për cilë edhe me du me të e Serbis, e me të shpeshere, dhe qëre thëtë këto... Njëjtën që e kanë shku atje, ka shku edhe që këtë portal, ose që kjo gazetë, ose nëjse gazetë s'kemë, në veç portalet që janë. E po du me thonë që shumë tragjike janë që nuk kemë ligjë për këto gjëra, se me konë ligjë që shoshë në Gjermoni, ato portale ishë menua dy herë për me shkru një shkrim të gabushëm, pa informacionet sakta, pa, që me thonë, me fakte. Që në Gjermonin që fëse e shkru një shkrim, e s'ki fakte atër e ki denimin për mas shpine që i dhajmë kryet. Po, ju mendoni që këto gazetat e maja në Kosovë nuk punojnë, nuk konsultojnë edhe me njerëz njohës të gjyqësorit, të drejtësis, do më thonë, kur publikojnë shkrime të cilat janë senzitive dhe të ndjeshme? Të ne, one po të regoj që e kemë qështë e kemë gjykota, qështë e kemë drejtsinë, ose prokurorinë, ose... Të ne dominon një loj serviliteti i prokurorve të unë, gjyqtarve të unë, servilin daj njerëzve që kanë qenë 20 vite në pushtetë. Unë e di shumë raste që i njohë, i kom njohë, i njohë dhe i di raste të tyne, i që jenë lirue me shumë, që me thonë, me pak denim, shumë pak denim që është për habija, për një gjykotë të na në Kosovë është për habija. Po, ta shti paspori nalë rezistencën që e bojnë ndaj vetingut, do me thonë, ajë rezistencë ka shumë arsye për mas që vetingu më zbohët në gjykata e në prokurori. Se kam probleme. Dhe kjo, për shamë, për konfiskimin e pasuris. Ajo për konfiskim pasuris, po i prejkë jashtë zakonisht të njerëzit e politikës. Pa, mirë.
Nadir, falenderoj shumë për telefonatën dhe mendimin tuaj. Ju përshëndes me gjitha të mirat edhe gjithë dëgjuesit që në përgjithësi. Ju përshëndes. Falenderoj shumë. Ishim me Berlinin e Gjermanisë. Miqtë e dashur, vazhdojmë tutje programin edhe në këto çaste, ora 10:37. Hajde rreth 500 njerëz në këto fillimet e programit jeni në Facebook. Hajde një batore, 500 pëlqime me like në videon e programit Mirë me Gjatë Kajstohu në Facebook. Hajde edhe 200 shpërndarje. E vetëm 100 shpërndarje keni po. Por në me është numër i paket. Hajde të gjithëve ju kërkoj në këtë moment 500 pëlqime me like në videon e programit Mirë me Gjatë Kajstohu në Facebook. Dhe aktiv të jemi në shpërndarje të programit. Edhe 200 shpërndarje t'i bëjmë mena 10 minuta të programit në Facebookun tonë. Hajde të gjithëve. Alo, përshëndetje, mirë se erdhe. Mirë mëngjesi, Besi në telefon, ju përshëndes. Mirë se erdhe, Besi, si? Faleminderit shumë për mundësinë. Cili është mendimi juaj për pyetjen që e kemi? Fillimisht, Berat Buzhala ka njoftuar se do t'a padisë Gjelal Fesën, ministrin e punëve të brendshme, për shkak që ai ka thënë se Berat Buzhala ka proda në veri në bazë disa dokumentacionës që përrezultojnë që ai nuk ka proda në veri. Edhe nuk është bashkë pronar i ndonjë tokë atje. E në anën tjetër kemi edhe Lajçakun që ka paralajmëruar para përgatitje për anën e ri të bisedimeve teknike ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, ndërmjet Petkovicit dhe Besnik Mislimit. A mund të ketë ndryshuar çësia e dialogut apo duhet të ndryshojë çësia e dialogut Kosovë-Serbi pas gjithë asaj që ndodhi në shtatorin e vitit 2023 në Ballkan? Po përsa i përket Beratit, me të vërtet, Berati është një gazetar kontravers, do më thonë, kërkon, nuk e ditash në botë që shësh, po qëtu në Zvicër nuk ka gazetar milioner që punojnë me punë të pastër të ndershme, do më thonë, gazetarët janë kategori jo e varfër, po shkojnë me kategorinë e familjeve të mesme, se gazetaria nuk është biznes. E Berat Buzhala është një ndër milioner të Kosovës që i ka Kosova, me qëtë punën e gazetarisë, ai biznes nuk ka të lajmërum. Është kontravers, po Berati nuk e mshef, ky ka bashkëpunu me pushtetet e kalume, hapta zi është me PDK-në edhe me Hashim Thaçin, ky nuk e mshef asë një herë. Po që ka bashkëpunu neve nga bjen gazetarë me mu bashkëpunu me krejtë partit politike, me pushtetarë jo, dhe me jo pushtetarë. E thash gabim, une, ka përfitu, se nuk ka bashkëpunu. Ka përfitua ja diska tjetër. Po, se kjo ka përfitu prej aty me pushteteve në mënyrë kriminale, sepse, shiko, në demokraci ka hajni me letra. Qysh është kjo? Për shembull në Kosovë, këto portalet fiktive që i ka, si cili gazetar nga një portale ka, Ilir Mirena, Berat Buzhala, Vebi Kajtozi. Do më do njëzit që kanë qenë të lidhun me pushtetet e kalume, sepse ato portale janë mbajtur duke majtë njërës në punë, duke e mbajtur votën e sigurt një farë forme. Ja, ja, rjeti kriminal ka qenë kështu, do të thot, ata i kanë bu portalet edhe kanë marë reklama për ndërmarjeve publike, sidomos prej valës në qenë, ata janë publike, nuk janë të mshefta. Për shembull, i ka marë 5-600 mijë euro në vit me reklamu valën në qenë, në njëjtën kohë valën në qenë, jo që ka jetë për para, po ka shku të poshtë. Do të thot, kjo ka qenë rjetë kriminal me letra, ty s'ke mujtë mi thonë pëse ja ke dhonë në reklamën, sa ja ka qenë transparente. Pa. Edhe këta me që të pare, i kanë majtë portalet dhe kanë bu propagandë për pushtetet e kalume. Dhe kjo skem kriminale, dhe më thonë, ka vazhdu me vite në Kosovë, dhe sa ka ardhe Albini në pushtetet dhe ja ka ndalë. Valen në qenë tash reklamuot me sa di unë aty këtu ndo një herë në RTK, edhe nuk ka nevoj me reklamu periskopi ose që janë këto nacionale, valen në qenë se nuk fiton gjallë, nuk fiton klienta për reklamave fiktive. Që që Berati i mbron këto qeverit e kalume se ky pushteti tanishëm e ka prek në pare, ka prek... Ku mbeti Besi? Na iku? Ajde shkojmë edhe të një linje tjetër telefonike. Jemi drejt për drejt. Ajde 5-600 pëlqime me like. Ajde o 200 shpërndare, mis të dashtëm. Ajde ju që jeni në Facebook. Jeni 500 njerës. Mësë mujtë mi shpërnda programin 300 njërës, kja është për një me për me me diskutu. Ajde 300 shpërndare në këtë moment i duat e programin të Facebook. Nisja një gjithë. Lartë kërkoj falje se ndër prej. Së është problem? Orë zgjohë se ndohë. Kjo i përkra pushtetet e kalume sepse e ka prek më para kjo pushtet. Se mësë arroni fmite, tash të frek një dete të regoj Berat Buzhala. Vitin tjetër do të ta vajza ime shkom për studime në Zvicër. Në Zvicër me studiu kushton 20-30.000 franga viti. Do të thot, këta janë, këtë gazetar milionera, nuk janë gazetar normal,
Po janë gazetar milionera, mere Bathon Haxhiun, mere Blendi Fevziun, Shqipni që është multimilioner. Nuk është krem më konë multimilioner, po është krem nëse pasërosh njërë kriminale, se milionera ka që miren me biznes. Përsa i përket Buzhalet, përsa i përket qeverisë, ne kam një vërejtje, se këta po thonë që, kur kemi hi, pindëgjaj disa militant, po thonë që kanë me dalë shumë dokumente, kur kanë hi në vilën e Radoqiqit. Asë një dokument nuk dollë, asë një video nuk dollë. Pra, edhe qeveria e ka një farë lloj propagande që e bënë, a vëdhen, s'pe kuptoj pse. Ta dje Svesla tha që është një dokument ku shifët se Berat Buzhala e ka një pronë me Veselinovicin bashkë. Po publikoje zotnia dokument që të filan parcela, filan numri, filan prona. Do më thonë kjo, këto fjallë të nërë kështu veç për konsum politik, menoj që i shërbejnë qeverisë, po s'të janë tishme, s'pe kuptoj pse po bëhen. Po, me të vërtet. Cilin shohet në to gjana për të sjell edhe të opinioni që kinëse Berat Buzhala është bashkëpronar i një toke në bazë dokumentave që janë gjetur në veri. Ashtë edhe kja Berat... një lëshim dhe një papërgjëci dhe thjeshtë... Jo, ba kjo është e qëllimshme. Pse e qëllimshme? E qëllim që me melqu një lajmë, me folë në asot dhe nesër për këtë lajmë dhe mu marë me këtë temë, po s'ka të keqë kur gjo qeveria, do më thonë, e ka luftu Radoj Qiqin veri, e ka tregu venin, që shta dhe Liburni, tha ja keni po shpine, nuk ja shef një moftyrën, do thot, a i ka ikë prej atjetë. Po mësë me ullë shumë këto, në këto gjona të tullëta se na e dim kushtu Berat Buzhala, nuk fitohet më vota me Berat Buzhala, ne dimi kushtu është, a i nuk jem shef këto, madje, a i pranon që është me pushtetet e kalume, me këto bondat e krimit e qapo dhjeve. Do me thonë, ju konsideroni që nuk është gazetar stabil, përderi sa gazetarët e tilë, si s'ju aludoni, që kanë përfitu miliona euro nga shteti, këta kanë, do me thonë, synimin e parë paran. Jo, maraj, së është gazetar, ajo është, ajo është në rjetin kriminal, këtëmve që janë marë 20 vjetë me hajni, aty u doshë më konën një gazetare, dy gazetare, u doshë më konë gjukatësa, të prokurorë, të politë, aty, ajo rjetë është, ajo nuk është veç një, nuk ka vjetë veç hashim thosë që vetë, ata kanë qenë rjetë i gjonë. Kështu që nëse ti, si qeveri, dënë me bo diqka, bënë ligjën, konfiskoja pasuni që e kanë të paleqme edhe mbëllë këtë temë, s'ki që amirë është me kushtë patronë. Do me dënë këto puni krynë vetingu, a i pastron të gjitha këto dilema, dyshime për të cilat thuët dhe është mirë edhe me u pastru këto. Bënë vetingu në sjellë gjyqtarë dhe prokurorë gjeneratat e reja që janë shkollu në Kosovë dhe jashtë Kosovës, që e dojnë Kosovën, që e shofin Kosovën atë dhe tyne, jo si këta prokurorë të gjukas të sotëshme që janë që janë, kështa me thonë, së di që shmi etiketu, po nuk e, janë njerës me të vërtet shumë të legë që vjedhen, që keqë përdoren, se kur njerës vë jahumë shpresën drejtësi me të vërtet e thenë moralin e poplë, dhe nuk ka njerë në Kosovë që i beson drejtësis në Kosovë. Shtu që t'i bënë e vetingu në sjeli generatat e reja, ta shofë mina që ai që i bënë krimin për merë denimin e meritum, edhe përfundojnë emisionin me këta që kanë qenë 20 vjetë, se kry puna tyne, ta është e ki pushtetin dorë, e ki budgetin, i ki krejta mundësit. Pa, Besi, fëndej shumë për telefonatë, një ditë marë. Ishi me Besin nga Zvitra, kalojmë tutje të një linje tjetër telefonike, dhe të një menim të radhës, ka përshkon kjo shtetë kështu, gazetari pa ditë ministrin e punëve të brendshme, për, si të shkruan Buzhala, se Svesla ka thënë se Berati ka prona në veri, që të cilin aje kundërshton dhe thot që nuk ka. Dhe në anën tjetër, Miroslav Lajça, paralajmëron, rënë të ri të takimeve në dialog ndërmjet Besnik Bislimit e Petar Petković. A duhet të ndryshë rrjedha dialogut, Kosovë-Serbi pas asaj që ndodhi vitin 23 në Banjsk. Dhe, apo pret bashkia ndërkombëtare që të ndryshohet edhe qeverisja dhe Kosovë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Lart, Haxhi Krasniqi. Hajde, Haxhi Krasniqi, mirë se erdhe si e sot. Mirë se u gjeta, mirë, Lart. Po janë i navon, u inkadrovan në misione. Miki te ma parë, tash ka fundi, pak si fështirë mi gjetë se u folë kë për shumë sane, qka konkrete. Po, mas pare kemi një padi që do t'i bët Gjelal Svesës nga Berat Buzhala.
që ai ka thënë se Berat Buzhala ka prona në Verip, që të cilin ai e kundërshton dhe thëtë që nuk ka. Dhe kemi randin e ri të dialogu teknik Kosovë-Serbi. Ka paralajmëruar Lajçak, dialog teknik ndërmjet Petar Petković nga Serbia dhe Besnik Besnimit nga Kosova. A duhet të ndryshoj rrjella dialogut? A pritet të ketë qasi tjetër Kosova në dialog? A është në përparësi Kosova në dialog, tani pas gjithasaj që ndodhë në Banjë? Apo ndërkombëtarët po e presin ndryshimin e qeverisjes pas zgjedhjeve të vitit 2025? Luart, unë ndëgjova, lexova dhe pak përpara do gjona aty për këtë shpifjen që Berati po thotë shpifje, Buzhalla. Pa. Bile në një emision me Blendi Fevzion, thëjke se ato ndihmat që i ka ofru Albin Kurtit edhe vetë vendosjes, shkojnë tha deri, dikun tha deri në 200.000 euro, tha që kur tha pare si ka marrë. Që ka bo propagandë, jo veç Berat Buzhalla. Janë ta gazetarë që kanë pare, investojnë të menu që po morin tani mas nej pare pej pushtetarës. Okej, okay, ama. Se ka bo aj që është fort dashamirë si këtyjnë e politikanëve, po e ka bo për pare. Dy televizionë, Eduard. Ka qenë gazetarë me ndikim, ju e vlerësani ma mirë. Dy televizionë kanë qenë qerdhe e vetëvendosjes, dhe i sa ka ardhë pushtet. Ka qenë TV Dukagjini, edhe ka qenë të shtashi. Që i bjen? Që i bjen, ja kanë argatin matë malë kush për marën pushtet edhe propagandën e tina, për me quë rem, që thëtë popullit. Ka është lajmi, kush përben lajmi, kush është interesant për opinionin dhe për audiencë, sepse Luart, nuk ke pas. Nuk ke interesim për shikus. Nuk ke pas, nuk ke pas. As një natë që nuk ke pas, ose në Dukagjin, ose në të shtatë, dikon për i vetëvendosjes. Ose kone e pa mundshme. E ki fjallën kur ka qene opozit, edhe kur kërkon të po, dhe, kur beson të shumica që vetëvendosjes do të vijen e pushtet. Në pozit. Argatin që e kanë bëgë do të dy televizione, se ka bëgë kosh. Atër për i bjenë se këto media të cilat kanë përfituar miliona euro, për i paras publike nga pushtetet e galuara, i kanë tradhtuar bashkëpunëtorët e tyre. Qashtu për i bjenë? Qashtu për i bjenë? Unë e kom dëgju Berat Buzhallën publikisht, që as demand të askur gjo se qëre një shpifje, vetëm me gjyqë zgjidhët. A i mundët më dalë e më thënë, ja më ka rranë aj, jo, me gjyqë. Vetëm me vendim gjyqësor, shpifja tërheket. Vetëm me vendim gjyqësor. Mm. Unë e kom dëgju në televizion, ku ka thonë Berat Buzhalla, që është shku e ka marrë në banes, edhe e ka prunë në emision, edhe e ka këthujë më rapën Albin Kurtin. Tashë. Tradhtarë, që këtë tradhtari, që për i thojnë tash, që këtë lapushri, që për i thojnë tash. Do më thonë, kjo është i njajti. Normal që tash, më më thonë dikosh, a bon be që Berat Buzhallës nuk jakona paret, nuk bëj be, që jakona. Edhe tjetërit, tjetërit, nështë dhe ma fërët jakona ati që së flet, se ati që e pohen. Këto jenë, une të që ditë na, kur në dëgjoj, tash Berat Buzhalla, po lidhë të dhe me Radio Qiqin. Qitë një mërë ato fotografikë të thanë që opinioni ka mu më metë pa menë, kur dalin që ka o gjetë në vidhën e Radio Qiqit. Bëni publike. Bëni publike krejtë, letë të shohim. Tash, jënë dy gjonë në dalin aty, ose nuk ka kur gjonë heq, ose mas kanë në një dvetën aty. Pse, me të natë, aja është konfisku, atë kanë konfisku policia. Mas të him mi përmen dhe gjonë që nuk është më të vërtet që ka ndodhë në atë aksionin e malë policorë, është gjuna mu përmen
Unë kom dëgju në emisione se ata i kanale dhe telefone se që ka përgjegjë kërkosh policisë. Jo. Policia reagimin që ka bo në mënyrë ma profesionale as këfori s'kish mujtë me bo. Sa që është, edhe këfori ka deklaru që as një plëm nuk është gjujtë në tërtesën e kishës. Jëmë ka flasë për politikën. Policia halëdikoftë. Politika. Ata që odeshtë me folë, ata që odeshtë me konë qutë, e në gjëmë. Këtu është problemi. Unë për të thomë këti duke i ka prej sakitën një venë, mëti, prej si këtu është une, këtu ka qenë deputet i Partisë Demokratike të Kosovës, une e di, dhe shumë e di. Për mu, si gazetar i besushëm, se kom pas asë njëherë, se kom pas simpati si gazetarë. Nëse nuk ka atje, a i le t'i shkon me gjyqë edhe le t'i bindë edhe gjykatën edhe opinionin, që nuk ka. Oshtë mirë kja, me dhe vërtet, mu ditë edhe nëse ministri, unë e di si këti asti therë në kam nuk e hinë ministri, të dhe mu denumë për gjykatë. E pakun të denimë dhe këtë vërdëpunë e vetë se ka si shogu bëllë marana që visë denumë, që kanë bëshke letë ligjeve, për ato kësi ja 5 pare, se ka bëllë aty. Pa me mbëllak ministra, dënum, që kanë bashkjeli edhe të kushtetut së fëllet ligjeve. Mirë po, kjo e tha dhe tjetërën Berat Buzhalla. Tha që Albin Kurti ka qenë, ka shkru dhe kolumë në Thënë Ekspres. Unë si kom ledzu, me thonë drejten si kom ledzu, nështë ta ka pas. O, qëre, ke u shumë të tonë se si ledzua ato kolumën e të Albin Kurtit edhe të regoni kur lukon sërës. Nuk më kanë interesue, me të vërtet nuk më kanë interesue, para ta dhe se më pakon një shkrim, që ka diqka. Veç, qëre, na jemi të tilë, popullë, s'mon shme ndryshu popullin. Ati që ka lëftu i thëjmë tratar, ati që ka dëzërtu i thëjmë patriot, komptar, ta në të jathomë, një kohë, mas një kohë e ti këthejem s'lom gjonë të zezë për pa i thonë. Që kemi botë, ashtë në shteksi, e nërojmë këtë popullën e hekim, nuk kemë. E kanë ndryshu rjedhën e dialogut, Albin Kurti, me qeverisin e ti dhe me njerëzit e ti në proces të dialogut nërmjet Kosovës dhe Serbisë. Lajçak, i duhur apo jo i duhur për të ullhequr, si ndërmjetësus dialogun Kosovë-Serbisë? Dhe është vetëm pak një sëqarim që tu me dhanë puna që e shku është më thaë që me duhet në gjepa në bisedime. Bisedimet i odheqin grupët punuse, këta kryetarët që jënë kryesort, ose kryeministë ose kryetarë i shtetit, ata vetëm i përkrajnë ato që vendoset në grupët punuse, që ka bisedohet ose jo. Këtu tashtë, une jënë zgjedhjet. Kë
në një intervist asoshetjet në presin, e ka dhonë që pa e dërzura dhe qiqin nuk i vazhdojmë bisedimet. Pa. Mu më do këtë maja sinqert, maja sinqert, se ka pa thonë edhe pa i pranu falje, kërkim falje në Serbia nuk hinë bisedime, shumë sa në tjera. Ma e ndërsh më është për ne, për nërkomtarët anës, që më kam me në vata. Vec për ne, popullin e Kosovës, o shumë e ndërsh me, me dalë kërëministë edhe më thonë, nërkomtarëve, pa u kryu zgjedhjet, unë e bisedim me smaj. Se e kanë bërë edhe Serbia. O shtë krejtë nërmode. O shtë krejtë nërmode. Ato që ka pe lypi nërkomtarët, jo që në kushtetu draftin, kë nuk obi dalë me që. Ato e qërë ma zgjedhje. E shtë krejtë nërmode. Se kështë që kun njoni. Tash, një diqka që s'kisha pranu një zjam me hi, nuk i thonë kërkujhin. Ajo është zjam. Drasa të të është zjam. Kërë atë zjam ka me do mazë zgjedhje. Edhe, po është shumë ma nërshme për një, se na e dim, unë për veti, në të mendimin tam, si njëri pashkollum, lafazan, flas ka herë që ashtu flas, hajt. Po, Radu Qiqin Serbia nuk e dërzan. E dënu një në gjendje me dënu atje, ata kanë shkri miliarda për Milošovićin mos mu dënu në Hagë, si kryetari Serbis, e për ta dërzojnë Radu Qiqin që në zonë me pa. Parë ndorë. Mirë, po jo. Mund të fitojmë procesni, ata mos të dërzojnë, po na duhet të kërkojmë. Falendej shumë po qëtu, për... qëtu mu po më dhamë, qëtu mu më dhamë, si qytetari i Kosovës, që tu më dhamë, si betejnë e fitumë, po politikisht jo. Politikisht, o, une musë më interesën për çka po thotë Vučićja, çka mendon Vučićja, s'kur gjonë. Mërë, na kem nevoj, Kosova duhet me bo kontratë me Amerikantë. Ata, jënë ata që e shtynë Serbinë, jënë, s'kemë në forës me shtynë Serbinë, na me pasë, fantomat, e mja mlu Beogradin, është okej, okay, po s'kem Luart, s'kem, s'kem nga s'ka me bisedu, këto, jo, bisedu me Vučićin, jo mërë, kryusanet me ndërkomtarët, ngullja gurin me ndërkomtarët, atër se me ndërkomtarët merën me Serbin, na nëse presim me gjithë një ujdi, me këtë, njajtë është, se kërë Milošovićin, kërë Vučićin, nuk ja rrim kur, kanë më zdo bisedimet me mija, vjetë me mija. Deri sa, na asë merë me ne asë ndërkomtartë. Na këto e dim, gjdo njoni që pak nje, veç pak në politikë, me Serbin, marrëveshje s'ki marrit kur. Po ti bëne marrëveshje me ndërkomtartë, për shta kom thonë, e thonë prapë. Ky duhet me bën një platformë, a e bën kryn veti, a e bën pa opozit, me opozit, nuk ka lidhje, leti qëtë, leti vëtën parlament, leti qëtë pikat. Ketë, për këto, jam i gatshëm më shku në Brukselë, në Amerikë, New York, kutë Washington, kutë dujnë. Në këto pika, jam, jashtë këtyne kur, edhe bëse qaj këtë ma. Mëse qa i krytë ma? Po, kjo përshkën, qëre, kjo përshet kila, je hups. Se gjithë mund ka i qenë 200 gram të hupin. E një me copë, cak, kjo bënë qështu, kjo nuk bënë qështu, këto e pranoj, këto se pranoj, me Amerikanë. Kër është caktu që kjo lej qaku, më kujtohet mirë, kër i ka thonë e abëshimta që mund ka mashtru. Më ka thonë e vëtoj për Interpol, po ikë asë telefonis se ka qenë ma, e kam shelë. Pa. Nuk është tukun, kë ka tjerë dhe këna jemi në Evropë, se se pasim pa ditë nga përparan se Kosova është në Evropë, veç e bin kurdi. Nuk shkojnë luarë këto. Letë bënë t'i qartë, letë në thotë, dhe t'ju thotë ndërkomtarve, s'ka bisedime pa u kryzjedhjet, pikë. O shkretë normale, krejtë normale është.
Se akuzojnë ato e që? Po? Jo vëlla po, s'ka jo vëlla po, ose po, ose jo. Këtu është ai problemi që unë e kam. U fëllë, tha dikush vetingun, nuk e dënë Albin Kurti vetingun. Nuk e dënë. Se më konë vetingu, ta hek, këta të pare në hek ministrën e drejtësise, qysh hëpër, qysh unalin kamerat për në institut, në kohën kër u vjedhen, u morën, hëpën, qa u bota, qa u vjedhen, a u hëpën, a u pëshefën, a, qa u bo me mosat asrit dhe harit. Kër i ka thonë para 4 vjetë, ka drëveseli, për mdhimin, baba, nënës, ja petë kanë me donë demonstrata, se kësë ja u zjedhë. Ha, tash në gurë që po thotë nënë e ngratë. Pse për mashtërën? Thuje mërë dëvërtetën, mos jim shef dokumentat që këthejen për i Zvistrë, për institutit Zvistrës, jenë shef, Luard. Nuk jenë qitë komplet. Vetëm e vetëm, me zatë amullin, ja përbohat, ja s'përbohat, ja përbohat, pse? Pse këto? Pse për shkatron një familje që o shkatru? Avni Deharit edhe asaj, nënë Stina, jenë ka imshojnë për smeti, për dhunë, për tuke. Aqe, fandej shumë për telefonat. Po, Luart, a mo ke punat e vetingu që u përmen, për që ato të përshëndesu dhune, fandej për mundësin, gjithat mirat. Fandej shumë, ishi me Aqe Krasniqin, kalojmë tutje të linja e radhës telefonike dhe të mendimi i radhës që të da kemi. Ajde, që ashtë njerës në Facebook, ajde, o një patore bistetashën, ajde, që të kohë ju qeni inkuadruar me vones, ju kërkoj të gjithve që jeni në Facebook, ta pëlqeni fillimish me like video në programit, mirë me njës gajs togu në Facebook që përshko drejt për drejt. Kërkesa jonë është për vetëm një arsye, që në moment dhe parë kur ju e pëlqeni me like video në programit, mirë me njës gajs togu në Facebook, janë mitësia dhe shëqëria ju e ngurë që do të kenë qasin më të letë të inkuadrimit për shikimin e programit brenda dite. E në anën tjetër, gjatë pëlqimit me like, ju duhet ta bëni edhe shpërndarjen e programit në Facebook. Hajde të gjithëve ju kërkojnë këtë moment. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Alo, përshëndetje, Osmani këtu. Mirë se erdhe, Osman, si e? Mirë se gjej, faleminderit. Ju përshëndes ju, stafin e ju dhe gjithë shqiptarë gjithandaj ku jetojnë. Osman, faleminderit shumë, cili është mendimi juaj për pyetjet që i kemi sot? Shiçaluar, ku pia filloj me cilën? Ajde, fillën duhet ti që je i përgatitur më shumë, nisja e bën e dilshmërinë aty pastaj. Shiqa, spari kisha fillu të bisedimet, se ndëgjove edhe ledgjove, se laj qoku ju ka bo dëgjoja se ftese dhe fjetë bisedimet rrave. Prap, unë kom cek shpesh here dhe kom thonë shpesh here se Kurti me strategjin e ti, me zgjuarësin e ti, e ka rritë rrethin, dhe të thëtë, për ta largu Serbin nga të eza e bisedime për çështjet rëndësishme të Kosovës. Unë e shoh se tash për tash ka arrit mbi 90% me largu Serbin për çështjet rëndësishme të Kosovës, qysh e foten LDK dhe PDK, do thot për çdo gjë që ka ish e rëndësishme të Kosovës, marke pjesë e Serbia apo duke në Bruxell me zgjidhje me Serbin, kështu që e shoh në këtë moment apo në këtë kohë ka arrit mbi 90% me largu Serbin për çështjet rëndësishme të Kosovës, do thot për kryezën e bisedimeve. Unë e shoh se dy probleme i ka, tri probleme i ka bukur të mëdha që i ka vështira për t'i largu, po në besoj se ka edhe strategji, Kurti ka edhe plan, ka edhe zgjidhje për to, ku shoh se ka shëndetësin, e ka çështjen e arsimit, edhe ka çështjen e këtyne çështjen sociale, do thot skeme sociale të cilën e përbohet. E marrin dhe të tërtësët, edhe marrin skemi sociale nga Serbia, marrin edhe në fatull nga Kosova. Këtë të tija isha që i ka pengesa bukur më dhaja, po njëm shumë i bindën që i ka edhe zije, ka edhe plan, ka edhe strategi, edhe për kjo ku do t'i zhjith edhe kjo, edhe besaj që do t'i zhjith shumë shpejt edhe do t'arguhen shumë shpejt. Unë e shok se për që se nesër shkun edhe në Bruxell, edhe Bislimi, edhe aj Pekovic, a kush ish aj, Serbia marrë në pjesë, unë nuk besaj se do të ketë një tavëlin apo një prejezë ku do të marrë në tash, do të ketë një tavëlin tri palshe, apo do të ketë një takim tri palshe. Kosova me gjdo kusht nuk do të largohet nga prejezë e bisedimeve, apo nuk do të shifet se u largun nga prejezë e bisedimeve,
po Serbin dhe ta largon nga tryeza e bisedime për çështje Kosovë. Do thotë nëse kien atë në atë tryeza, do të biseduhet me ndërkombëtar, ku Laçaku në shof se Laçaku do të bën vetëm për siç them na për sy të popullit, për sy të bashkimit evropian, apo se nuk do të kenë asnjë vlerë apo do të zëtet kasi jo, për çka nuk mujta ta shof asnjë temë se për çka do të thirrën bisedim, apo çka do të ketë bisedim, apo çka do të ketë takim, do të ketë për targa takim, apo do të ketë për dinarin takim, apo do të ketë për letërnjëftima takim, apo për çka do të ketë për kryetarët e komunave takim, apo nuk e di për çka të sa takimi do të ketë. Për këtë unë për thamë se 90% ka arrit me largu nga 30 bisedimeve, edhe gjithë herë për largon shumë e ma shumë, edhe unë shokë se deri zgjedhjet e ardhshme, apo deri dhe të të mshkurtin e vitit tashëm, unë shokë se mbi 95% Serbin dhe të largon nga 30 bisedime për qështjet mbranshme të Kosovë. Unë shokë se pas kësaj kohë, do të ketë bisedime, pa do të ketë, po do të ketë bisedime mes dy shteteve për marrëdhënien ndërshtetërore. Jo për qështjet mbranshme të shtetit, qysh, si që te ka maheret, qysh e sëllë lëdykyë, pëdykyë, për çdo gjë, për çdo çështje u duhet të ndryshuar diçka në dialog, ardha e pushtetit të kurdit. Apo është fat i madh për Kosovën që çasja në dialog të ndryshoi pas sulmeve në banë që dollën vitin e kaluar. Po luar për fillimit prej se ka ardhur kurti në pushtet, unë si pas meje, unë kum po se Kosova ka qenë në gjendje shumë të keqe, në do të thotë në tavolinën e bisedimeve. Kosova ka qenë një çështje, do të u biseduhet çdo gjë në tavolinë bisedime, u bisedu për çështje të vendshme të Kosovës. Kosova nuk ka qenë asnjëherë pol, por Kosova ka qenë çështje. Do të Serbia u toll me udhëheqësit e Kosovës në bisedime ku i kena lexue edhe deklaratat e ushtarakëve kur thotë kur e shkruan ai ushtarakut thotë se Kosova është në rrezik, hashim pashë vetë i rrasë si tha Serbisë, mesa dush edhe jep çka duhet. Dhe thëtë që kurse Vučići i thëtë që Hashim Thaçi është politikan maj mire dhe maj fort që onë shumë. E dhe thëtë, në atë gjendje ka qenë Kosova edhe në atë situatë ku ka qenë Kosova ku përpashu nga Edita Tahiri, nga Hashim Thaçi, nga Isa Mustafa. Dhe thëtë, në këtë gjendje kanë për Kosovën ku dhe thëtë është bo vestëm qështja Kosovës. Kosova ka qenë polatë, nuk ka qenë dhe thëtë në trezën e biserime e barabarta. Tashun e shëfë se ka ndryshu, rëjnësisht ka ndryshu e qështje e Kosovë, ku si të te ka nuk do të biseduhet më për qështje të brendshme e Kosovë, po të biseduhet për marrëdhënie ndërshtetore si dy shtete, dy shtete qinë. Për këtë në shëfë se edhe ka ndryshu, edhe për ndryshën, edhe besoj se edhe jem shumë i binë që ka kurti edhe strategji, ka edhe zgjidhje, ka edhe përgjigje për çdo çështje, si që java përgjigje prej fillimit e deri në fund. Për këtë e cekun e shumë herë se duhet mësojmë, na si qytetarë të mësojmë, se po që se kishin qenë dy parti apo tri parti në qeveri, bënë të bindën qytetarë të deru, bënë të bindën se asë zgjedhjet e Serbisë në Kosovë nuk ishin ndalu. Jo gjonë atyra, po asë zgjedhjet e Serbisë që shumë majshin deri në ko, në Kosovë nuk ishin ndryshu, po kishin vazhdu me avaz deri ta. Kështu që nuk isha botë mirë e të gjedhve, që duhet me abot pa mëndshme dy parti apo tri parti më kishin politikë. Pse thamë këtë, këto duhet ta marrim mësim edhe nga komune e Prishtinës një, edhe nga komune e Gjilani 2. E shef se dhe të kur kanë marrë pjesë dy parti apo tri parti në ansamblin komunale apo në qeverin qendrore, dhe të e kanë shantazhu një anë tjetërën për interesat e tyne, jo për interesin qytetarë dhe shtetëror, për interesat politike ngushta, ku janë në gjendje edhe nesër me që vendin edhe një herën zgjedhje, me i kushtu përgjeti qytetit edhe një herë, apo qytetarëve me i kushtu edhe një herë para atë e zgjedhje, vetëm me shantazhu një anë tjetërën. Kështu që për këtë thamë shpesh herë, se duhet marrë mësim edhe nga këtu, që nuk duhet t'i lejojmë të vinë dy parti, dhe të të në pushtet, po duhet t'ja dhomë një parti, e rrët edhe t'i zgjedhë qështje cilat e kena vëtuë dhe cilat kena kërku me i zgjedhë. Për këtu në thamë se edhe në zgjedhjet e arshme, edhe kryeministrin, edhe duhet t'ja shtrojmë, edhe duhet t'ja qesëm edhe disa kërkesa, edhe ne si qytetarë, duhet t'i kërkojmë se drejtësin që dhëtë në zgjedhë, edhe si dhëtë në zgjedhë, që shëndetin si dhëtë në zgjedhë, në qëfë se
na jep se do ta zgjell edhe drejtsin, edhe shëndetsin, do ta shtyn përpara çështën e drejtësisë së shëndetësisë, edhe të arsimit, do të thotë që duhet t'ia dhom, po aq sa vota i kërkon kryeministri apo i kërkon qeveria, duhet t'ia dhom atë mbështetje që të zgjedhat ose në besë se edhe sot 90% e qytetarëve të Kosovës jemi të bindur se nuk ka drejtësi ashtu si e meriton populli, ashtu drejtësi si duhet, po e dim ne çfarë drejtësi kemi. Po ashtu e kemi edhe shëndetësinë, e kemi edhe arsimin. Kështu që duhet t'ia dhom mbështetjen, siç e zgjedh çështjen, do të thotë qeveria e Kosovës apo çështjen me Serbinë në atë mënyrë si pe zgjedh, na ka prendu se do ta zgjedh. Edhe çështjen e drejtësisë apo ato, duhet t'ia dhom mbështetje, edhe duhet t'i mbështetim, edhe duhet këtë çështje mozi. Jo me shkuë në pafund pas zgjedhje, siç është çështja me Serbinë, çdo herë Serbia kërkoi që sa të skuohen para Bashkimit Evropian, para pushtetarëve tonë, jo dhajken një, do të një status quo e tillë. Kështu që unë e kum cek shumë herë, edhe qysh që 2-3 vite e kum cek, se Kurti, me Albin Kurti, në kryeminister, status quo haj ka marë fund Serbis, ka përfundu e pik, nuk ka status quo. Edhe ndërkombëtarëve, u pëlqej disave, su pëlqej, status quo ha ka marë fund, edhe s'ka status quo, po ka më zhjetë që është njëna pas tjetës, si që në zhjetë dhere se dhe si që zhjetën gjithë dhe të mashon. Falej shumë, Osman, për telefonatën një ditë e marë. Falemderit për hapësirën, kalojnë një ditë mirë gjithëve. Kalojnë të një linje tjetër telefonike, ora 11:15. Vazhdojmë programin me pyetjet që kemi për ditën e sotme. Ajde kujti themi alo e përshëndetje në këto momente, dhe cili do tjetë edhe mendimi i radhës që do të marim. A kemi dikon e linje, apo të shkojmë edhe me njëherë tek jove, 120 njerëz e keni shpërndoa programin, pa. Po te për pak është kja, sincerisht, po ju them, te për pak është krahas asaj që ne mundohem të bëjmë shumë për ju. Ajde more, ajde 600 belqime me like t'i bëjmë në video në programit, mirë me në qësë gajstohu në Facebook. Ajde o 200 shpërndarje t'i bëjmë programit në Facebook. A e se puna me vogël e me letë është për ju që jeni duke na shiku për mes Facebookot që ta bëni këtë që. Hajde t'ju shëherë aktivisht me një batare të fëqishme, një 600 pëlqime me like e një 200 shpërdarje të radhës e programit në Facebook. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, mirë së gjithë. Alo, Malesh, mirë së erdhë, si e. Mirë së gjithë. Si jeni, si përkallani. Mirë, Malesh, po ju si jeni. Se... Mirë, mos e përni që krejt janë regullu, nuk ka sen që jo me të keq, atër janë me dhoni gëzu. Ja ki njës të besu të tjeret, jo të vetja, po? Pa, nuk e di, më varës që shë marrën njerëst. Oshtë shenjë jo e mirë, kur ju besën tjerve, nuk i besën vetës. Ka ironika pak. Bo ka, po sigurisht se për që të farë punë e jebi. Edhe këtu. A kanë ndryshu qasja dialogut, prej që ka njësur kjo dialog, pa asni epilog përfundimtar, që sa vite me ardhjen e Kurtit në pushtet dhe përcaktimin e dialoguesve Kosovë-Serbi në ndërmjetësimin e emisarit Lajçak. Pa, dialogu nuk kanë ndryshu, se krejt këto qka është diskutu desa prej 2011-ës deri 2024-ën janë të nënshkrume. Pa? Krejt marveshit janë të nënshkrume. Edhe atër nuk ki për qka me bisedu, i vetëmja është asociacioni. I vetëmja është asociacioni që është nënshkru, po nuk është pranu. Nga ona jonë, po edhe nga ona Serbis nuk ka prënë. Njëherë nga ona jonë, njëherë nga ona Serbis. Edhe asë një dialog tjetër nuk ka me vazhdu pos asociacioni. Këtë tjera të janë të marreshe që duhet vesh një zbatu. S'kisha diskutëm për to. 4 vjetë po ikin të i diskutu për marreshe që në kopë kryme. Vetëm një zbatu. Ska më aty shka bisedonë dhe shka mirë është vesh. Jënë të nënshkru me marveshit. Po këto janë i qitë një sëve, poplit. Sëtë për sëtë, qeveri, qeveria jo, në mu e Serbis nuk më interesat. Flaka i dalë të mu së më interesat. Qeveria jo në ashtu i qitë një sëve, poplit.
Po mirëna me këta, po mirëna me këta, po mirëna me dinarin, me uren, me targat, me ata, e në fund, fund la. Fund kur ma keqë që kemë pas. Që në qofë se janë mirë, atër se i kemë dëshkim, ose sankcione, ose masa, që është dhe të quish, për shka i kemë qofë se i kemë fund mirë. Unë nuk përmën e kuptu këtë qeveri tonë. Ashtë të i fshevë diçka që nuk keme mujtë me pa nështë të kurrihen. Si qdo sen, kësoj qeverie ju ka pasë sukur në komunizëm sekret, sekret, sekret. Zgudzojmë i qitë sekretet. Për qëfar sekrete ki ku nuk je në bisedime për ushtarakishtë? Ushtaraket janë sekret. Ato mujnë me konë sekret. Nuk mund me ka pasulli, orizi, rezerva shtetërore, këto nuk mujnë me konë sekret. Se ato të nderohen. Si dhe të nderë, ma nuk është sekret. Por, kjo dëmi mbullu dëbama të reta, o të mira, o të këshia. Si pas me ndimit tim, të këshia. Por, si pas një pjesët tjetër, janë të mira, drejt. Dialog nuk ka, qysh kanë thonë Amerikanët dhe Evropianë, qeveria jo nuk ka qare pas fatu. Nuk ka qare. Ose ka mu zhyt, aqë cërë, sa që s'keme mujtë mund ngritë kurmo. Kjo është. Aja se këta pëmburën, kërë nuk i thetë, shka pëthonja ta po. Jo zëtë një ata nuk jëmë të i thonë, shka nuk bëhat, për shka bëhat, dhe shka duhet me bëhat. Se shka nga ka nga dhe i zëtë, e i kena ngu, jemë sëtë shtetë i pavarë. Mështë i kishëm ngu, nuk kishëm. Po, tash na jemë prosërbë, si polëm kështu. Na jemë prorusë. E gjithë shka tjetër, veç shqiptarë nuk jemë si pas mendimit një pjesë. Qështë po mund me mendu kështu. Po është, është e bardha, e zezan bardhën. Ashtë e zezën të parë. Nuk e kisha prënu planin atësaj. Mirë, a kisha pavarësi më se prënu? Jo. Se prëneja stjasoni, atër kime prënu në dami. Njënën kime prënu. E cilën vendës. Njënën nuk kje qare pa prënu njënën. Ose kje mu qëpanë. Gjithmonë si pas mendimit të temë. Por, në regullë, le të vazhdojmë, për thëmë, këta nuk janë në vedije të pljotë. Nuk janë vedije të pljotë. Pse nuk po bënë bujë, si në veri, kur ozun një tënë. Marihona, kokainë, shkakjaja, kanabisa, në pejë, e me shku mu fotografu në Gjelal Svesja, si ku në Mitrovicë, me pa filma. Pse nuk shkoj atje? Pse? Le të më të regojnë. Po aty nuk ka votë. Aty ka ndëshkim. Aty nuk ka votë. Veri u ka votë. Edhe shkojnë atje për filma. Me bodyguarda, me gjipa, me gjipa, me krej. Pse e ka gjithë një popull që s'dënë me kuptu. Jo që s'dënë, po nuk dënë me kuptu. Se me ditë dinë fërtë një, për nuk dëmë me kuptu. Se i ka kapi nati, në shimë tha që tisa Mustafës, Ramushardinit e shumë tjerve, prej nati tyne. Vrebu, përvoj natin, ku të qëni nati e di. Unë e di fërtë njërë ku më qëni nati, negativ. Këta prej nati e kërë. Pse shmo shtetin pas farës i dhamë. Nuk ka të më. Ashtë vetëm unë të dheqin. Së është interesant a ngritët, a ullet ekonomia. Nuk është interesant. Ashtë të shofëm edhe që t'jave kemë për të eftë dhe për përlinë. Të shofëm. Po një shumë i bindu që kam i ramë rapa edhe kam i hjetë masën ndaj servisë për madhët të servisë. Ose kam në pëndosë. Një onën kam e bëmë. A onë e thëmë ma mirë një hjetë masët se sa me nga fëndosë,
se më nahje këtë cetës, edhe për projekti Berlinit, besoj zë njani e kuptën që arhumbi e kjerë. Besoj zë njani e kuptën. E atë ka dhe të shkecëm, ka dhe të shkoj. Atër me të vërtet duhet të alëshoj zë njani Kosovën. Atër me të vërtet duhet të alëshoj. Edhe t'ja realizoj planin e Milosevićit e Çeçelit që cejke 500.000 shqiptarë, si janë ma shumë. E nga dojmë e prunë vetë, vetë dojmë e prunë. Në 500.000. Me egot tonët rafta. Me egot tonët pushtetit smutë. Dojmë e prunë 500.000 Kosovën. Qëtë njoni smutë. A jemi 1.600.000? A jena ko 2.500.000? Po. A ka pas lindje? S'pa s'ka linda s'nja. Afër 1.000.000. E kanë shru Kosovën nëse kanë vdekë. A lindje s'këna pas asja? A jem t'u e pa ku jem t'u e t'u Kosovën? Ka jem t'u e shru si pas t'e? Minimum në planin e Serbis, 500.000 shqiptarë në Kosovë, mila. Që aty i e dëgju, 500.000 shqiptarë, jo ma shumë, që aty janë e pasër pia. Na pia realizoj. Më na kemi shtetë... Deshqipari, deshqipuni. ...kanë me katë 2-300 banorë, a malisht, jo 500.000 e 1.000.000 e 1.000.000 e gjysë. Si tha, shtetët fuqish me katë... Ka shtetë do mundë që i ka 2-300 banorë, për shambull. Që libron shtetë me 2-300 banorë? Vatikani, për shambull, si gazë 200 do këtë. Po, o Luard Mehmeti. Po, Vatikani nuk është 80.000. Qa është? Logaritë po së është. E ka një teritor të vetin, po nuk është 80.000. Ajo petarë. Ajo nuk ka ushtri. Ajo s'ka polici. Shtetë për ma numëran një që s'ka ushtri, s'ka policia. Ma ka hazën Vatikani në. Që shmëre s'ka ushtri e polici Vatikani, që e të thonë, Malis? Po s'ka ushtri e dhe polici Vatikani. Nuk ka. Ka, Malis. Ka për cjelës, ka për cjelës. Për cjelës. Sigurim për cjelës personit. Jo ushtri, as polici. Tash, ata për cjelës atë Albin Kurti, e tishu dhe zve tjerë ko ka në ushtria. Jo, luatë pluten. Ata nuk janë asë policia së shtri. Ta jenë për cjelës civil, një grupi, një delegacioni, një personi. Jo, me të vërtet po mërë një shumë kasime të bukra. Me të vërtet të jenë shumë të bukra. Edhe kështu duhet veprojmë na. Kështu duhet veprojmë na. Bravo, bravo, ju ljumë. Ju ljumë. Krasoj me Vatikan Kosovën. Jo, jo. Me një shtetë fetarë. Me një shtetë fetarë. E krahasove, Luartë. Malisht. E krahasove, Luartë. Jo, nuk krahasove. Nuk është e krahasushme. Me shtetë edhe me 200 banorë, me 1.000 banorë. Por nuk është shtetë, nuk krahasove. Vatikani është shtetë që nga viti 1929. O zëtëni, Lichtenstein, Monaco, janë shumë, principata, pa ushtri, pa polici. Mësë arrani bre këto. Mëni bërë mësë mërë një kësë shambu ishë banal, na mëranë principatën e Lichtensteinit ta. San Marino sa, Monaco sa, ato i kanë shjetit të portën për kry, o luar, Lichtenstein e ka Zvicrën, Monaco e ka Francën, San Marino e ka Italinë e cilën, Asponjen, ka ne kemë na për mi kry, për me boqa shtu, kanë, kush na kontrolon mere, për me marë krahësimet njajta, Po me të vërtet ju ljumët, me të vërtet jem popullë shumë i zgjutë. Edhe marëm shembuj
çka nuk mund me kap. Jo, ti mendje. Si e të kuptu natyrën. Jo, si e të kuptu ti musën shumë mirë një për kuptu ti. Jo, une, o, po, bështë mirë një për kuptu. 500.000 banorë. Se që ty po dëni me pru Kosovën. 500.000 banorë. Në qatë dërën që po dëni me pru Kosovën. Jo, bre, malisë, sepse... Në qatë dërën që po dëni me pru. Familjare, nuk është 500.000 banorë Kosovën. Po, dëni me prunë 500.000, 1 milion për qitë kohë ka një... 90% e shqiptarve që e dominojnë me përqindje Kosovën. Dhe aty ku ka shumicë, do më dhënë aty je shtetë. Garda, me dëvërtet të pëmuj, nuk pëmuj me diskutu. Nuk po mund të diskutoj unë, nuk kam çfarë. Se jo, nëse llogarisë sukses 1 milion banor. Edhe këta nuk janë për 20 vjetë që kanë ikë. Mos harrojmë ja. Ai 500.000 vota për Ilyp Albin Kurti në zgjedhjet e ardhshme malesh. Për Ilyp 500.000 prej Mërgatës. Prej Mërgatës o Ilyp. 500.000. Çka janë ata? Zvicrana shqiptar. Ata janë Gjermana shqiptar. Një grip, një pjesë e mirë është edhe Gjerman edhe shqiptar. Edhe Austriak edhe shqiptar. Edhe Zitran edhe shqiptar. Edhe Frances edhe shqiptar. Edhe Bel edhe shqiptar. Që i kanë për shtetësi. Me ndoni ju që këta njerës do të kthehen një ditë ndoke në shajtë Kosovës kur për pishfrytëzëni për votë. Pishfrytëzëni për votë. Se ka në ardhë një shumë lërë, disa që gjenërata jonë. Tjerë, ti, o nuk ka mi interesu që tu pjallon besën. Nuk ka mi interesu Kosova. Se e kryon këtu, kapitalin, qëshnin, kej. Unë vetëm një për jo thamë. Gjallë jam kur vjenë Kosovë. Nuk ka me kanë me dalë me pikafe. Vetë të nuk dalë. Vetë për vetë të shkojnë me për shtetë tjera. Për i pushim. Kjo është e vërtet. Dhe një ditë nuk vjenë. Sa e shkollën se ka kryeti me pas shok shkollën. Punën se ka aty me pas shok punën. Studimet që ka bati me pas shok studimet. Dhe nuk ka me kanë me dalë me pikafe. Dhe atër të hiqet. Por ju, ju lumë, krahu i Albin Kurti është në pozitën më të mirën me shkatëru Kosovën. Këta janë thëmë me plët bindje. Këta janë thëmë me plët bindje. Vete për ego të fitimi. Arrejnë Albini edhe 10 vjetë, edhe 20, për shkatërimi ka me mitë për jetë. Saj mund me nejtë edhe me shkuë, me nejtë, mështë me shkuë, krejtë me dalë për pushtetit për politikës, për shkatërimi ka me me për jetë. E këta nuk kini të verë në gjiku. Këta nuk kini të verë deshtë. Po, në regullës, nuk ka. Na duhet me arë më bërë bon shtetë si Liechtensteini, San Marino, Monaco, e ku të dhjona të jimë regullë dhe atër Albin Kurti le të dheqë. Le të dheqë Albin Kurti si me Liechtensteini që dheqin. Edhe ka kryeministër. Edhe Liechtensteini ka kryeministër. Mirë, ju e priti këthimin e Lumir Avdijiku dhe për shtetë atëherë kur ishte në qeverisë i Isa Mustafa që ndodhi egzodi më i madh i largimit të rinjëve dhe të... O, vallaj, edhe ma i keqi i tjerëve, cili do të vjenë edhe ma i keqim, është ma i mirë e menaxhon ma mirë Kosovës e Albin Kurti. Këta ma pjavdo me bindje, nuk më interesën cilë. Po ka me menagju ma mirë se Albin Kurti cili dhe të vjenë. Se kjo është administrator, nuk është menagjer. Nuk mund mi menagju situatat. Kjo është i rritun vetëm në kaose, me pas kaos, atër mund me administru që ta. Tjetër shans mund. Menagjim. Nuk mund, zhvillim për njeri s'ka me të prunë. Nuk mund me prunë, se s'dim ekonomi. Si ka njerës, njerës nuk i ka.
ma njëmëran Hekuran Morati, që për mu është ministri më i dëpti, ministri ekonomisë. Ashtë më i dëpti. Po, Hekuran Morati, ministri më i dëpti i ekonomisë. Ministri më i dëpti gjithë për qeverive, që në konë i ekonomisë. Më i dëpti. I la 800 punëtorë të arsimit pa paga. Qarë ministri është ajtë? Ju lutë. Qare? Nuk mund me gjithë zilje. Jo, pëtë Albin Kurdin qare. Albin Kurdin pëtë, qëfar ministri është? Si? Albin Kurdin pëtë, qëfar ministri është e ka vendosë atë? Po, jo nuk kam nevojë të pyet kërkon le të thuhet se mos u pengon, se s'jam të rrezuar shtëpinë të asgjë ti. Jeni të fol për zhvillim 24-5 vite pas lufte. Cili ka qenë zhvillimi para këti pushteti në vendin doma se u futen këtë teme dhe ministra u të ekonomisët financa. Kemi pas një Hikmet e Bajrami që ju kam vjell 2.1 milion euro në ministri. Po i ka zonë, i ka zonë. Vetëm ka dole. I kanë burg njerës. Ka në mbeti, Malici. Ka telefonos. Po, Malici, i kanë burg Hikmet e Bajrami njerës i kanë vjell. E kemi përmend se njerëzit jënë denu, po për 2.100.000 euro mi morë ka 5 vjetë burg dybe si ju bohat dert aty në njerëzve që... A të shë, vish një, po vish një më fajnë. Për me u shmang ato 2.1 milion euro. Në ato edhe jenë konfisku. O Luar Mehmeti, o Luar Mehmeti. Se cili ka qenë me i mirë se Hekuran Morati. Se jenë kon. Ama një sukses Hekuran Morati. Ama. Ama një sukses tina. Ama. Qitma. Atëherë në pajtëj. Luar, matët me shkusese, 2.100.000, edhe ju kanë marë aty një njerëzve, edhe janë burë. Êshtë pa vërtet që ju kanë marë aty një njerëzve 2.100.000. Po ju nuk e besëni asjo, ju nuk e besëni. Këto jenë argumente, këto jenë fakte ti malisht. Ku argumente? Po a besën që vesh 5 vjetin denun? Jo, a besën që vesh 5 vjetin denun? Po që rëndësi e kamër mu denun ku jenë paret? Jo, qofë se nuk e besën që marë paret, ma se besën denimin 5 vjetë që ta thojë. Nuk kanë gabi disa nga ato që i kanë zhetë dhe për gjirë logarit ku i kanë shpërnda, po ata si unë konë, ata që e kanë bua të harpune ma lishtë që unë konë ma të pregaditën, sepse kriminaliteti është një hap para shtetit, e din ti? Krimi është një hap para shtetit. Jo, nuk pe dijone, Albin Kurti e din. Jo, Albin e din, nuk pe di. Që është krimi para shtetit, një hap dhe. Une nuk e di këta. E din Albin. Po ma miru konë mja vepë... E din ta që përkrahin Albin. Mja vepë fmive Kosovës, ato 2.100.000 euro, që ka qenë në ministre sukseshme i Hikmet e Bajrami. E o ministra tjetër të ekonomisë, që i kemi pasë. Ministra tjetër të ekonomisë. O Luar, me të vërtet që i një marë... Se nuk e ndoni fondat akur për fmive e noanave të... Me të vërtet që i një të ju bo shumë nëjë. Ta jeni të diskutu o të bisedu. Po të diskutu, për du të me diskutu me pasë. O Luar Mehmeti, ku ka mujt me pasë dhe një? Ku ka mujt me pasë me 1 miliard budget? Veç një, ku ka mujt me pasë krejt të të mira me 1 miliard budget? Ku? Budgetet kanë arë të ju rritë. A kanë mujt ka 5 euro, mja uam. O, Luartës, o, Luartës. Nuk është problemi të porë, se aso porë e ty përsen të bëjtë përdo në shkori. Jem shumë lartë me mendime, se unë mendoj racional, A shakot me nisë, hisë ma nisë dikush këtë varë pjesë, a shka është bytje? Po, jo, jo, me nisë po, po nuk jam unë e kundër kësaj. A po dhe? Po jam pjek kushtet, jam pjek kushtet. Jënë pje kushtë dhe shumë e mirë që e ka bërë. Malish, une ju ngonë klan Kosovë, para se me qelë televizionin. Po. Qdo femër e martuar që ka qenë... Vyqë edhe në fëntoni e ka, Ato e këmë hapë, zdoni e zyrtarë në 2002 e ka hapë, Malish. Aja pjesë... Je, ma shtërish në klan, Ato, jo, une... Pranej... Une e këmë njësë më botë asotë. Unë më gazetarë që një 24 vjetë të bërë. Në botë asërë dja ke njështë,
Ja kum njësë në bota sot, ju më kondë për shumë me... E, ka dalë, po a që ishin borë pa që të botën sot një ko? Unë e kom kry punën ta, më ma letë, sës jamë në ato... Ma, na, nuk e kom me të akuzu, nuk e kom me të akuzu. Farë, nuk e kom me të akuzu. A kanë qujtë, a kanë qujtë. Vi që to kanë zëmë, po jo. U Maleç, a kanë qujt? Maleç, edhe sot i qujnë, do më thonë shumicën e këtyne media, në ashtë i edhe që televizionin ta me qujnë dysur. A ko karaone atë? A ko karaone atë? Do më nalë që ka thë njerëzit. Unë e kryu veç. A ko karaone? A ko karaone atë? Do më thonë atërës ko karaone? Maleç, kështë të amor një shamull shumë konkret. Musë më qitë pejnë... E di ato ku ke punu krejt e di. Po, kështë të amor një shamull konkret. E ishin ato kolegët gazetarë që ishin të martuara dhe e kam pas për obligim mos më bo fmi nga redaktor, nga redaktura, nga njerëzit përgjeç. Ka pas që ishin kolegët, se nëse bo fmi tuk veni punës. Nëse i e martume, s'kanë mora s'në punë. Rëllaj, rëllaj, qëre, një dhe më të thamë. Kanë linë, kanë linë një banona, shumisa në prejnë. Vesh një du më të thonë, vesh një du më të thonë në Austri. Njëjti shambull du më të morë në Austri. Njëjti shambull në Austri. Kërë punësu gruja janë. Më ka pyte të a i kini krymë smin, që si kini të krymë smin, nuk e marë. Pa i thamë arë vlatë, a është aty do më përzitja? Po, jo, jo, nuk përzihet, ti vazhdo. Nuk përzihet. Përsta po jetë mundësirë me punu, në Austri. Më shfar shambu ishë për mërë i banal. Lutën, nuk jenë të shambu. Gjdo njoni, gjdo pjerë të në tëmë më se pasë në ngjesë absolut. Lutën, gjdo njoni, lërë me meti. Do me thonë si të bëjsh mi, për dhe shkam i qitë për i puna, po? Jo, o zëtë një jo mi qitë, por pëse të thëtë, ti duhet me gjithë mënyrën me bindë ato. Duhet me gjithë mënyrën. Këto i dojmë kajtë botën. A pagun ti mas me punu, me të mungu ty një punëtorë. A je i knasën me pagu pa punë. O tregu i lirë, o shë privatizën. Në të shtetit s'ka kuzu, mi thonë rëtë kë. Privat i thëtë. O shë këtë normal. Po ju nuk e dëndë. Po e si thëtë mua s'gudzojnë me uni. Po e na i paracikojmë gjitha gjonët. A s'gudzojnë me uni, do më thonë se është kë heri që të që janë kanë e shto parpume që s'gudzojnë me uni. As privat e as publik. Dhe kanë me respektu të dojnë që shumë. Sa që as vetë se kam pas të përmenë se të ta respektojnë do njerë. Qëre, me të vërtet duhet na me vazhdu qështu qështu është. Duhet. Për një arsye, se na nuk jemi denjë për shtetë. Nuk jemi. Na marrëm shembuj banal, veç një, na marrëm shumë shembuj banal, vetëm me të kundërshtu. Nuk është vetëm kundërshtimi. Nuk është se s'kemë kulturë. Jo, nuk kemë kulturë. Edhe nuk kemë një humi edhe tërë. Sulmi është mbrojtja ma mirë. Edhe përdojrë. Po ti përbën ato, Maleç, joni? Jo, nuk jemë përbën e pëtëmarë shka është. E ti po me shambujnë. Nuk di, unë s'kisha dit një marrë të shambu. Unë t'i marrë shambujt konkret, e ti i me shambujt ashtë si pas dështirë. Qëfar konkreti është Vatikani me Kosovën? Qëfar shambujt konkret lutë, mama, për një përdojt me kërku falje, në dhoma një shgashin falje? Mama, për pëse më të kërku falje, unë t'a marrë shambujt, se të se bësh me 0.42% shtetë Vatikani. Unë e përshë se nuk ka rëndësi numëri i banorve edhe se bje në 500.000 në Kosovë për me nacenu shtetin tonë. Kja ishte reagimi. Nuk ta morën e shemullin tjetër. Do më dhëmë, po ta morën shemullin. E shemullin, e shemullin. Edhe nëse bje në 500.000 banor numëri i popullësis në Kosovë nuk duhet me tacenu shtetin tonë. Po politika e Serbit ta ka me pronë 500.000. Se unë të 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 shamëj, kur farë shamëj li banarë. E u prit,
Po, jo, nuk është në rregull. Ti mund me të pas në dini të është me ndim yti. është me ndim yti. është dhe me ndim jam jam. Në mërë të ma popullësis për me një vetën që e shtet maj fort, atë është kënë kim, vla. Une me 200 jam... banor konsideroj që jemi shtet. Fatkesis nuk jam kines. Po jo, une nuk jam kines. Nuk syrët shtetit jo, jo, banor. Jo, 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 jo. Se për numër banorve ka Kina ma shumë si Amerika. Nalu, nalu, gjykoj. Asa gjysme e pa. Gjykoj pak fjallë. Po shtetit. Gjykoj shka jetë i thotë, lutem. Ma leq. Lutem, gjykoj shka jetë i thotë. Edhe une nuk jam të të jo, të diskutu, po nuk diskutohet këtë njërë. Po une nuk jam, nuk jam kines. Po une jam të thomë për gjësit. Jo, shkon kin, po. Po jam të folë për miliona shqiptarë që jam program. Si jam të folë për ty une këtu. Jo, për tonë një të folë. Me ty jam të diskutu. Ne kem Kosovën. Po. E kush, kush nuk e ka Kosovën, në shpërkine në shën dresh malkum. Le të shkon dresh malkum kush se dhe Kosovën. Si për që Kosovën, vladi... A, unë jam shqiptarë. Unë jam shqiptar, nuk jam as kinez, as rus, as amerikan, as gjerman, jam shqiptar. Po normalisht se si më të da kontestu në ato heq. E. Si më të da kontestu në ato heq. Ja, kur thu në desh me pas shumë popullat, shko në kina të kuptohet. Në kosh bekte se merë vesh. Malisht, nuk jam të folën e me ty, po jam të folën me një 5-600.000 ose 1 milion shqiptarë që e këshyrin këtë program. A po den? Unë me ty jëmë të bëtë diskutimin. Jo, ti mërë në ka që shdush, po me muje ti folë që ta përstak. Unë me ty jëmë të bëtë diskutimin. Edhe kjo nuk vlenë për ty, nuk vlenë për muje, për ty e për se cilin. A përden, nuk vlenë kjo specifikisht për ty. Nuk vlenë, unë... Nuk vlenë për ta që konsiderojnë dhe vejnë në rëzik numrin e banorve që nuk ja u mbush menën se jemi shtetë. A po udan, unë konsiderojnë se 200.000 banorve me konë, unë konsideroj se Kosova është shteti im. Mirë, Luar. Faleminderit shumë për dëshmën. Do të shtojmë më shumë. Një ditë marr. Kalani mirë. Mirë takoshim. Kalojmë te një linjë tjetër telefonike. Hajde 600 vet sa janë në Facebook. Hajde gjithve ju kërkoj në këtë moment 800 pëlqime me like në videon e programit Mirë Mëngjes nga Istoku në Facebook se po shkon drejt për drejt dhe 300 shpërndarje. Automatikisht i dua tani. Hajde sa të shpejt jemi. Sa të shpejt jemi për me i bot 800 pëlqime me like dhe 300 shpërndarje të programit në Facebook. Atë janisim tani, po më janisim sa puna për të dajkosha. Alo, përshëndetje, kujtë themi? Përshëndetje, Bedreu, për Gjermanie. Hajde për Bedreu, mirë se erdhe si e sot. Mirë se ju gjeta dhe ka herë s'kom mujtë mi ju arrit, për sët zëtria maliqi me një gojë ma të zezë që në historinë e shqiptarisë. Jo, jo, më të me veç më falem, du me dhanë përgjegje për në asë një firë, dhe me sot Gjermane, nuk më ka pyt kush a dënë më bofmi, a kefmi. Edhe bota Gjermane asë një herë nuk pyt a kefmi edhe a dënë më bofmi. Kjo është më tardhë turp që fa reklami për bënë popullit Gjermane falsë. Dë vërtet, nu unë deri më sot sa herë ndëgjoj këtë njerë ky veç ziflet. Po, ky marr. Po, fal ti marr tash ti. A le ma lisi unë që kjo po po, du më fol marr, du më fol marr, edhe po të them lum shqiptaria që i ka këtë qeveri se as edhe një herë nuk kim pas që si qeveritar. Qeveritar që menon me shpirt edhe me dhan shpirtin për këtë këmbë. Që kaq, nuk di që më të thonë, veç në tregoj që... Për pyetjet që kemi Bedri, a duhet të ndryshojë rrugën e dialogut Kosovë-Serbi pas sulmit të banës si ndodhur në vitin 2023? Sa do të ketë kapacitet, qëndrueshmëri dhe konsistencë Albin Kurti ta bëjë një diçka të tillë? A, po ndërkohëtarët po e presin një ndryshim qeveritar nga zgjedhjet e vitit 2025 që do të bëhen në Kosovë. Ndoshta me të tjerët mund ta kenë më të lehtë përderisa ka nisur edhe arritjen e marrëveshjeve të cilat janë krijuar në vitin 2013-2015. Dash zoti, populli jon shqiptar i Kosovës nuk bën ndrym të kësaj qeverie, se ndrej qeveri i kemi mila durt. Shkurt është kjo qeveri që pia u tregon venit kush do qoftë se nuk mujmë na sa hajnat e dobz vinë në Kosovë, të vagun për Serbije, masakrum me pare ti që zdim ka i qojnë, më na pru vendime që fara ta dojnë. Mas që
flas edhe për këtë drejt sarazinin që erdhë në tash kove të fundit. Dhe tash është konë krejt nanën tonë tash veç e bleu Serbi, si kur tjerë që i ka ble për para. Nuk duhet që vëllia mëndru asë... Serbia krejt i blen këta, nuk duhet më ndryshu qeveria, veç i fatkecisht poplis dhe në demonstrata mi thonë, zdu lajqak gjithë këta që i kim pas dhe i sët një në kondor e shkaut, edhe gjithë këta që i kim pas dhe i sët për pas që ta Gjerman, një në kondë me përjardhe ose martesat me Serbe. Që kanë lujt, kanë bo hajgare, po faka ka qëllu kjo qeverie fort, edhe dhash zoti që ndërën që shtu stoike që shu kondërim tash. Unë si kupi, ajon valim veç ti Leart, falim, unë mu, që nuk po hi shumë rallë të rejt 3-4 rekomim këtë kanal, të falim dërëj shumë për këto që këtë iniciativ që këtë qelë, këtë faqe bardh je, që është faqe bardh gjithë mund, falë Leart se nuk mu jam të full, falë. Se të një po dalë për e një ditësi. Unë është turpë për gjithë ata shqiptarë që se përprahin këtë djallëshe këtë qeveri. Nuk këtë djallën qora, dhe ta që se gjishtin kukë, nuk mu... Ka ndërhyre për mbërë këtë, hajde kalojmë tutje të një linjët, a jemi në linje. Kalojmë të një linje tjetër telefonike, sigurisht ka ndërhyrje edhe në telefonata. Kalojmë edhe të një mendim i radhës. Ajde, jemi në ora 11:52. Drama vazhdon, dinamika e zhvillimit të temës akoma është prezente në mesin tonë. Alo, përshëndetje, mirë se erdhe. Jemi drejt për drejt, akoma, ajde o një batare, ajde o 200 shpërndarje, kuku, 150 shpërndarje këni bo, 200 shpërndarje e 800 pëlqinje në like i dua, ajde gjithve, sa ma aktiv të jeni në program. Mja njësë po fishtlu si këta qobonat moderatorë. Alo, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje Lord, do ndihmë telefon. A, do ndihmë, mirë se erdhe, po si jam aty. Ja, po më ndihmë pak, nuk e di çka bëhesh. Po vjen shumë kesh. Po vjen shumë kesh, edhe më met mjeran se nuk e kam gruan mësuese. Po ku? Unë kesh tregu për gjallën e ver. Si mbrohet atë dheu, si shkosh ushtria, shkosh puna, u buka, rëndësia, më vjen kesh të kam. Po çka më bëse kam? Unë nuk e di këta mësues, disa e metë kostesh Jugoslavisht të Trankovicit, e disa ka ndalë sëd të botës evropiane analfabet. Po jem si jem që është po esëm. Shka do shta me thonë, që di që është dikush mundet me dalë me kash bingi e krenari, një ish poshtarak, që i, do me thonë, oficer i armatës Jugoslave, që ka falendërën shumë prej tyne, kanë kontribua një pjesë e madhe e tyne në luftë të mëshirës lirimtare për shlirimin e Kosovës. Jo të qëtë, po disa dalin rezervist edhe e mbrojnë hala titullin zastavnike poroçnike që e kanë pasë. Po së kësaj, një ish policë i të edhe të njitës që i kanë marë prej mali, e i kanë vesh policë e kanë dhënue për dhënue rininë tonë. Edhe në fund kanë përfunduën në botën e jashtëme, edhe shesin me enë së për Kosovë. Po hajde të rëmë. Mendimi juaj për pyetjen që kemi. Veç pak, bash mendimin jam të minë të thonë, bash me temë ka të bëjë. Dhe ke lidhë thonë me Beradushalën, me tjetërin. Po, vinë po hajde bre burë të pse po vjenë. Pse fëmija e mi edhe shumë që i një afune, kur vinë për zëvotin, deri natën vonë nuk kanë vakë me najtë në shpe, që kanë atë shumë njerëz e misije e farefest që rrinë bashkë. E dikujna nuk kanë me kanë me nejtë. Po nuk kanë me nejtë se më pa muhe, nuk do kush me pa muhe, sa ta me si. Kjo punë është të stjesh, më rëburë. Unë e që ditë nga se dalin e flasin dhe shajtë. Dalim të lejqako e kushtetuta. Nuk është Bibel asë Kuran. Unë e këmë thonë nimi herë. Munë është me në rrugë. Po pëse s'pe në rënë Serbia me hjek Kosovën prej kushtetutëve që është pjesë teritoriale soj. Pse nuk pa të lajqaku ato? Ku me të lajqaku? Qa e në tek mas besedimeve të Albinit? Albini dy hera tri më sërraj, nuk e di, e ka takue shumë shkort
presidentin e Serbisë. Çka e kum marrësh? Kur do të sem marrësh? Bile Spaku nuk u shku me i thonë po, falla të evo të qka pa do në halo. Bile Spaku që ato shtja ka bo. Se ku si i që ishin ka 15 vetë në për Bruxelles, reshin ka bjo, shkoni së rollat në rrugve, në shtap të kohë një me dikon atje me fullë. Dhe kanë, rrugve. Kjo nuk për i qënë ata. Po shkon nuk ka marveshje që është dhe në Serbia. Do me thonë, nuk janë bisedime këtu. Nuk kanë që bisedojnë me ta, ka thonë nuk shkojnë bisedime. Po më detyron me shku po e erla. Hajde, ku pe lidhëm kërkun. Edhe u kryu ke punë, këto që janë bisedime. Unë nuk e di që apë e bojnë transgjike këtë punës, as tepër. E ta është, dikujna si u më rëdhkes dikush që tha zhynatha, që kam bunë një sijas për speciale. Policia Kosovës. Që kanë bo më rëpur për gjuna, unë nuk e di që kanë bo. Edhe këta që i presin hastret analistat e bota ndërkomptore që mëndë që presin me zhjetë një gjuna që për bënë policia Kosovës. Nuk duhet kërkush me në deklerot e hasgjia tha gjuna që kanë bo. Pse së përkallë zënë, për to kësh është dosh me tjo vepër penale, me akuzu një polici shtetit, me thonë gjuna që kanë bo këta, kjo mjerim, për këta është dosh me dhonë përgjithsi dikush. Po, flasëm që flasëm, nuk e kem të lëshë, nuk ku problem ke punë. Qa do është ta me thonë tjetër? Për Berat Buzhalët. Po, nuk e di që ati me folë për ta. Po, është mjerim, është merë. Kjo nuk i ka një muë Kosovë s'kur. Kjo është, kjo faqja dhe, të dija po një më është po flasë folë. Luarë? Po, dëgjoj. Po, kjo faqja vezë, ne e dim kush o Berati, e dim qka punon, e dim kush është ai tjetri. Këta e në kategorikisht nonën e Sërbis. Mu po, thojnë për propaganda opozit. Pse për i lidhni kështu, bre? Ha? Pse për i lidhni bre kështu, ky nonën e Sërbis, ky asi, ky zastavni, ky asi, po na paskim të rrashë brenda Kosovë. Nuk për jashoj nonën kërkujna, po propaganda opozit. Është normale, bëhen propaganda, po bëj propaganda diçka për të mirën e këtij veni, se propaganda e man shtetin, e man ushtrinë, e man ekonominë. Është e vërtetë. Po duhet të propagandua ato që është në të mirën e shtetit të popullit, e jënë në favor të Serbisë. Me dhe përullë shtetin tënë e popullin tënë, unë mu po më vje morë, mu po më vje zhëna. Për zotin, si kështë jëm, bëllë i kështë jëm, bëllë të të jëm, kërkështë jëm. Po Spaku nuk e thëmë një fjallë të keshë për këtë vend. Muna me thëmë për njerë që jënë të këshi. Edhe nuk flasë me i nati, besë thëmë luardu më njerë të paka shumë. Nuk flasë me i nati. Jepë dorën kush e donë këtë vend. Nuk ry ke punë. Nuk mundës me thëmë edu këtë vend, kur mas pari, vje kese, kjo po vje pak poshtë, po nuk është ashtu. Mas pari si e këtu hisë. Zlyti si e pashaporta shtëtësi të Kosovës hisë. Treti thunë në fëmija mi nuk kanë me kanë me nejtë. E ti për shka vjerë këtu? Për shka fletë ti? Shka ke bosa e konë këtu? Po. E për kra Sërbinë. Atëherë, në të kalume, në gjatë luftës, pas luftës, edhe së do se nalë kur. Ke marëm shormër me dalë më një kështë ta flasë mëre. Po bëllë ke që këj venë, i shkretë, s'ka gjonë ta. Po që që të po du me nejtë e du që i venë? Që të ku me nejtë? Se zjeta ma mirë kërkun. Edhe një të kallu me temën, nuk mundën shumë i the aty në që dalin dhe flasin e nuk mundën me bo si onë e jashtë që këmë bo. Te harrojnë. Te harrojnë sa i dhe me pi një kafe 4 euro. Unë jetë dalë, se këmë ru parë, kërë këmë dashë me jetu, këmë jetu e. Ta shpo du me nejtë, që të që të këmë nejtë. Ku këra i këpët, i smutë, i dekët, që të këmë nejtë. Hajtë një, pëse s'po vini? Se s'po vini, po kur vini këtu, vini më shefni, tinza vini e shkoni edhe nuk ju shek kush. Se ju vjen marrëm, ju po ko i shqia që i ardhë. Vjen marrëm e të po vla që i ardhë. Nuk të fletë se edhin kush i e. Mani se pa më dhanë që kjo. Luftën, Sërbija hupi luftën, është e vëtet. Po shka fitu më na. Edhe na hupëm atë. Se hupëm ekonominë. Ko po dhanë gjak, edhe halon nuk shkoqen për i Sërbije. Halon me vila, me dresh malku, me biznesën, me patkoje, me droga, me rrugë, me fene. Halon me ta. Diko që tha ma herët, do të me argumentuë. Qysh me argumentuë? Të argumentuë me në krejtë. Qëta kanë gjithë në shpetatina? Nuk e t'ju në që kanë gjithë.
Vanë zote kanë zhërë, vanë zote dalë. Nuk e ti kur dalën, asë kanë zhërë kërë zhërë. Propagandë, kë kanë zhërë shpetë voqishit, propagandë aj, Albini është rekrutun prej Rusije. Po këto s'jen kërku nga ta nga atëmër e këto propaganda kështë. Këto e në shumë të lagë një nga prej tjetërës. Këto e në trati komptare që ka flasin këta. Këta ka zhërën hapë të si nuk jem për Shqiprin. Dojmë Sërbim. Po e thamë për ditë se vona bajatë, po shkable burra tje nuk o marre. Nuk je pushtë për Shqiprin. Ti e plët Shqiptarë në Sërbim. Po, qëfar kontakti kemi na, qëfar raporti kemi me Shqiprina? E kemi një raport të thuaj se në pikën zero ndër institucional dhe ndër shtetëror me Shqiprin. Dy kriminitra që asë njani nuk ilëshon në rrugë tjetërit. Une sa thamë për Albin i lumët, e azetarë, që që thamë e latina, i lumë të azetarë, që ajo për veti, spakun, nuk të përullë shtetin e vetë, si kur opozita jo në disa shqiptarë që dalin, e sonalit goja kur të folë kundra shtetit vetë. Unë nuk e bëjë buqicin të keshë, për shtetë vetin. Bëjë bëjë të keshë që i vjekë që me okupu e shtetë hujë, me marë të këtë hujë. Ka derë zxakë, ka bu masakra këtu. Po që këpër për kërë hata më në burë. Unë që ta s'pëmën në marrë në menë, letjene blini shumë i keshë, e ka qëndrimin e vetë, e do në shtetin, do në shtetë, nuk do në bashkëpunim në atë aspektin, nuk do në pazarë në Sërbim. Po këti në pjo prishën pazarët më në burë, pjo dhe mëse, se së interesa Kosovat këmine. A s'kanë luftu për me shliru Kosovën, po djetë po shka ka luftu e qysh ka luftu. Jënë damë gjithë, jënë specifikum në përvenat vetë, në përaftat vetë, i kanë pjo ka të sefjeli, kaltari, antikontari, luftari, dëshmori, heroi. Kontribuësi, të toni kanë venat e vetë. Nuk e në koni ushtrije keqe shlirimtare. Unë e thëmë shumë herë në ushtrije shlirimtare më karu ma e kreje. Nuk janë krejt hojna, nuk janë konkret hojna. Kanë vdek, kanë dërgjokën, kanë mjeru familjet. Po sot janë disa gjallë për i ty në si e me kërkun. Se zguza me që ilgojnë për i shokët vetë, për i kajt luft vetë që i ka pas shokë. Se i kanë vrati, e dhemë këto. Jo se di, vëllë, unë se di kur që i ka vrati. Jo, vëllë, e dhemë ke fort mirë, e dhemë, po e kje pozitën rrëshatëm nuk dhemë. Se i dhemë, fyshtë i dhemë. E kje roli, që atë të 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 nësë më ti, se i dhemë vëllaj ma mirë se one, se bile që atë luftës të nësim këmë të teko. I dhemë fort, i dhemë emna, më bjana, më kaj ka hirë nërë. Luar, nuk do me zëzatë ma tepër, se më marko, me fërës balivje. Fëndej shumë, miru të lofshim, jo, përshëndesim. Mi shumë atë të përshëndesim. Kalojmë të një linje tjetër telefonike, ora shënën në 12:04 minuta. Pra 4 minuta kemi kaluar nga mesdita e datës 7/2024. E ne do të kalojmë edhe me një telefonat të radhës, po ajde, ajde mi shte dashur, 900 pëlqime, s'keni mujt me i bo akoma, i kemi bo 2 orë program, s'keni mujt me i bo 250 shpërndarja akoma, 2 orë program. Pra kja është, me të vërtet, një nëmëdërësim i kërkes autona. Ajde, 900 pëlqime në like t'i bënin këtë moment. 300 shpërndarja. Ajde, gjithë dhe du me ju pa. Në Facebook, ju që një nënkuadruar me vones, ju kërkoj në këtë moment 900 pëlqime me like dhe 300 shpërndarja të programit t'ja bëni sa me parë. Alo, për shëndetje, mirë se erdhe. Më zdi të lartë, jam Behrami nga Prishtina. Ajde Behrami, mirë se erdhe si e sot dhe cilë është mendimi. Mirë se gjemë, mirë, falem derit. Më dëvërtet, lartë është pabesurpe edhe paradoxale edhe shumë absurde, po është një vërtet në realitet që jenë sinkronizuar, i kanë sinkronizuar aktivitetet edhe shëgjetat që po i hedhin gjithandej Rusia, Serbia, atë disa shumit që analizve e një pjesë në segment i opozitës nuk po gjenë njëra kur farë, sepse po i mungon opozitës dhe analisa të këtu shumë, kjenë se po bojmë të qka, po i mungon kauza komptare shtetë, nore, ka herë t'u ka mungue, ta shta kanë marë, se duket një mision me fip, me shpif, me rejt, me hedhë, sa më shumë gënjeshtë, nështë a mësë, eventualisht, një qka për i që nuket, një qka në vetëndosin dhe një vot, e aty në mos përritet, e që i kanë të kotë, për e thëmë mos lodhen, me të vërtet përgjojnë në energji edhe bënën horri i horreve para popullit, para gjithë njerëzve që jenë, që që koptojnë në realitetit, që jenë dundë miren Kosovës, veçantije, që të rrisë me gjësi, me të vërtet të përbohen horë, se me të vërtet me jamajtë onën Serbis, të e po kush është kjo Serbi, që me shekujnë e ka bo masakre, gjenësire ndaj Shqiptarëve, ndaj Kosovës, të kërkojnë që duhet
të rrjet një marveshje. Ende kërkojnë që ti shojnë te Serbisë, sepse merre me mend çfarë qëtime jo ka marrë obligime Kosova, që duhet ta nënshkruajnë në marveshje, për shkak të asociacione, për shkak të tjetër, në domë Kosovës. Po kjo është katastrofë që po thojnë ta. Në anën tjetër, kur kryeministri Kurti, në mënyrë diplomatike, kinse, donë të pranojë diçka, do një marveshje, këta menherë, si si i aktivizojnë që gjithët dhe hidhën në sulmë dhe ti, thënë, a, si ka premtu që s'do ta nënshkruj, tash po e nënshkruj, ja se buni. Por tash, që po qëndrën në mënyrë strike, gjitha fortunave, e këta me e thënë, a, që po në prish me Amerikën, që po në prish me mesë tonë, të mund njën këta, i kanë, po mënohen me i sinkronizu, po thojnë qëllë populore, rrame ka këmbët e shkurta, panda edhe këtyne do t'ju dështojnë, me turp do t'ju dështojnë këtë analiza, në thojnë, po thëmë, sepse këta kanë mision kundër Kosovës. Unë e në kom argument, po kretë përna qojnë që atë dyshimet që këta jënë të paguar nga qarqe anti-shqiptare për të arritë qëllimin Serbia e krye kriminelit Vučić, sepse ka qenë kriminel edhe në kohën e luftës, edhe para luftës, bashkëpunëtori i kriminalit Ballkanit, edhe bashkë me kriminalin tjetër Vučić, me Šešelj dhe Dačić. Cili është mendimi juaj për dialogun, dalim Beram, konkretisht e pyetja, a duhet të ndryshoj rjella dialogut, apo për me ndryshu rjella dialogut, ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, duhet të ndryshoj krye negociatori, apo emisari special, si ndërmjetësu që është Miroslav Lajçak. Cili është mendimi juaj? Unë e më të këmë thonë edhe ta shtëmë, duhet të ndërpritët dhe resat jetë Miroslav Lajçak, një pro-serbi hatur dhe një anti-shqiptar, anti-Kosovë. Dhe resat të jetë në atë pozicion, këtu qeveria duhet të luaj një rol diplomatik që mos del hapta që jemi kundër dialogut, sepse më nëherë gjuhën prap këta që po i sinkronizojnë aktivitetet. Do të sulmojnë me që kanë mundësi, po do të thajgjumë atë rolin, ngrihe mos e këputa, dhe është një farë fjole kështu, do mund qatë njërë të prolongoj të ashtu i sa ma shumë ke dialog, se me të vërtit me Lajçoka e me Skobora, ashtë Skobori ka shkua i farë. E dikush duhet jetë ashtu në këtë dërmjetësim, sepse jemi në ta ullime dhe dialogut. Qa ashtu? Duhet, pa atëherë dhe sa tjenë, këta se këta këtyre ju ka kalurë, a fati, mandati, këta duhet shkojnë dhe qa bëdhine, se dhe sa mu i kanë. Por do mund pritet kush po vjen krye të në dërmjetësuesi i Evropës në dialogun Kosovë-Serbi, ne nuk duhet përshpejtojmë dialogun. Serbia është ajo që duhet në lus, e në lus botën që ajo të kërkoj dialog dhe të kërkoj fali. Jo, ja këta kanë bërë krime, e kanë ndjekë gjysmën e Kosovës, i tash na të kërkojmë për ty në kur për në thrasin dialog, shkujem, jo, nuk bërë me shkue, Serbia nëse donë dialog, po t'i pranoj kushtet. Mas pari të kërkoj falje, t'i paguj gjitha domën që ka bo, t'i paguj, t'i absolutit mos pretendon që të kthehet Kosovë, t'i ahjek Kosovë nga kushtetu të asoj, që ende fatkesisht edhe me miratimin e Evropës, mos tonë me Evropës që ka thonë Gjergj Fishta, edhe me miratimin e tyne, do më honë po impresion dhe i Kosova me hinë dialog, që ka me hinë dialog, me pyjtë që me bunë në mesacion, kur dhe hapëm urën e mbi lumin i bre, po kjo është me dëvërtit, është e papranush me mërëburë, dhe rikur më nëgna, dhe rikur në të tindë dhe gjojmë të analistat të poshtë që e thojnë, ka marrë obligim Kosova, e do të nëshrujë, jëmëre, obligim Kosova, kryeministri Albin Kurti, qeveria, gjitha institucionet e Kosovës, po edhe Shqipëria, gjitha, duhet të organizohemi e të kërkojmë nga Evropa, nga bota që ta përmesoj nga bime trashanike që kam bënë dëmë shqiptarve, e kom përsërit, prape përsërit, se është e drejt e jona, që nga modha ku që kënde e kam dëbue me milion, me cindra mija shqiptare, duke i masakruhe, gjenësit kam bënë, duke jam marë me 10 mija kilometre natërorë, jo në të hinë dialog, tash me pytë Shërbin, kriminelin i vëqe që tjetë e Skoborin, e atë vëlejqakën e Borelin këta antishqiptarë këta që vinë për shtetjeve cilat nuk e kanë njohë Kosovën edhe endë thojnë nuk e njohëmë sepse Kosova si mas tyre qenë ka pjese servis, ashtu që shështë kushtetutën e soj. Fandej shumë për telefonatën, Behram një ditë të mbarë dhe javë të mbarë të orej. E më të vërtet, unë e kam pak një vretje, jo ty unë e di që e ki, po ata njëzbre më të vërtet
shumë po gjun. Mendimi ty në është në këtë programin për shëtëtar, për mendimet pa filtra që vëtëtarve. Maliqi, që Hyzeri, më të vërtet, jo një të provokuar. Qashtë të mundet me pas edhe mendimin Hyzeri e Maliqi për ty, nuk jemi këtu për me i gjiku, do më dhëmë të një tjetët, jemi me të përbalë dhe pytjen time. Po, me argumente, shtyje me ato me gjithon, për të kalune time, po, do më hëmë në të vërtet të helbojnë dhe gjujtë. Programin në ne kom të dedikuar për mendimet pa filtra të qytetarëve. Po, jo, bre, ata që pe amojnë anë në servisë. Ske nevojë më morë me të një tjetërën. Po, me helmu shikust, me helmu shikust, e stokët qanil, bëtë vërtet është e onë lartë, zë e mëne për ty që po të këptojnë e këty i kretë, po më të vërtet ato zdi që fa njërgjën, a janë shqiptara, jo. Me telefonit e pyti ata drejt për drejt, gjeje diku numërin e telefonit, kontakto me ta drejt për drejt, tu kontaktoni me mua si pas planit. Përbes, me pas mundësish ataku me ta edhe me argumente. E përshëndesim, Eromin, më s'ma hop një kohën dhe më dhonë jashtë ta kërë e ashtu, duke e sjelur vetën e pozicionin që jeni matë mirë si ajë. Këtë jemi njëjtë, barabort, mendimet jënë pa filtra, mendimet jënë qytetarve, bindjet asë nuk denohen, asë nuk gjykohen. Por vetëm duhet ju me u përbal me pyetjen time. Alo, përshëndetje, mirë se erdhe. Ale, përshëndetje dhe për tyve. Mirë se erdhe, isnija, po? Po si e më isnija? Valla, ju bashkë mirë, po i shoda pjape dhe nga i vëtë. Bënë ma mirë, bënë ma mirë, nëse si e mirë, bënë ma mirë, sigurisht t'is një. E, përshëndes ty je, e familjen të onë, ma shumë të gati, po fulli qaj para dy vetë dhe që fulli shte, pa temi pa emë, s'pa du mja për me. Pa? Unë, nështë aje ma i vjetër, po se besoj që onë. Po edhe nësa ma i rikë se s'ka njaj Milushi sa fmi se i kemi maru Kosovar, se dhe kemi shtu poplin. Po. Ja, të thënë ma flupte me se jetin. Edhe jam ka tojt, për mu bo fmi. Po, e dim në këtë sene veç pingaj, edhe, se për dit jam qëto të ngu. Po. A besan zvat, nuk po tam se si cili e thët menën e vetë. Po të man ku, të dit, si mi të nru në njerës, e për matë mirë, mi po, bukurusha, i kena këta tre, që i kena posër kora. Po ta thamë, sinqeresht, shpirti, mosë më dorë, pa e fito kërë dhe me herë. Pse di që nuk ka kërë, nuk po thamë se ka mujtë me bëbëllë, nuk po thamë, se dhe ata tjerë s'kanë bëllë, po ju ka konvenu gjysën e porëve, i kanë shtinë gjepa dhe gjysën, për këtë shtetë. Kretë në t'i di, besa po, asë po më leta koti me full shumë, edhe dyqysh më ste bajbajat, nuk po kam qëtë. Se më njërë, të të që am njërë. Por, ka dalë mërë, më lidhë mërë metë, me thoni shodha bre, po bandi shka nërmar që, a mirë me këtë venin tjetër, a jurnja i ven, po ape din mërë si ta merë që ata. Ku am njëra? Ku am u imoni? Me shka të tjetë është? Nuk e di këtë gjënë. Nuk e di këtë gjënë. Mojë ma shumë e fullë. O, po, zutin kushtu min. Banu marë njerë se mi detë ke me lanë që më bëtë. E po me në mi avranë të minëve. Me i sa një përshakë. Por, jo shkoj atje, jo boni atje. Po, ku jam marë onë, edhe dhejnë ma jam i jam. Pra, pe lypin. Qere se kam shpinë dhe që kam të rrida, isha Allah së më dhe. Me atihën kërkun heç, po pa për në mua atje, o vesh një ditë të akor që i kone së mund. Dytën qërë pej punë, jeni mërë të po lovra se shka i ku ma ongër unë e vitët, që 17 jem atje. Jeni mërë, po nërmar që i kanë dollë, edhe kanë dollë për pore, e di krejtë, e kur dhe i këqyrë këta autobusje, po edhe që ta është kanë dollë. Po menimi jem, dollin, hinë punë, a petë do kanë më këtyrë. Po në është edhe stesëm, ta një ditë një unë i njëmi. Pa nuk të ihen korë, si fulle ma eqë. Kaqë, ma shonë së posë gati, veshë në është e qallëm kaninë që këtë i fulli. Fandej shumë për telefonatën e së një ditë të mbarë. E,
Faleminderit edhe pejte e Zotit edhe shnetën të morën, Zot i pari u bashkë, shka lutit Zot, Zotin për mine me. Shumë falenderit për mësimin. Kalojmë të një linje tjetër telefonike, do të një mendim i radhës. Ora 12:16. 16 minuta nga mesdita e filluar e kësaj të hënë të datës 7 tetor 2024. Hajde, miqtë të dashur, një batare të fuqishme. Hajde që tash ju që e doni me zemër. Programin Mirëmëngjes nga Istoku, ju dua 200 pëlqime me zemër në videon e programit Mirëmëngjes nga Istoku në Facebook. Hajde, trego tani dhe bindna sa e doni me zemër këtë program duke pëlqyer me zemër tani. Me zemër duke pëlqyer aty videon e programit Mirëmëngjes nga Istoku në Facebook. Hajde shojmë, apo mundim i bë 200 pëlqime me zemër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhe, kush paraqitet? Mirë se gjetë Eluard, Agimin telefon. Agim, në aljazonin ndikon, ose Facebookun e ke pe telefonin, ose televizorit. O, mire ki se janë o lakrejt, bre. Në lakrejt, e ke pe shtekut. Agim, prej ka e kërë është, paco? O, pej zapadën e moqe. Pej? Pej Gjermanie. A, pej Gjermanie. Pej Gjermanie. Po se pe përdorin këta shqiptarët e zi pe përdorin gjuhën sërbishte. Ja u kalon nëmëll. Njani i kishë badon njanit mës falë sërbisht se t'ka zmiti. Po qashtë. Ne në këtë falë gjuhë keni fjallë mira, shqipë, tamla, bukra. O, vëllohi. O, bre, po më vlën zemra keq, po më vlën ka po i një do, ku për neve që në ka gjithë. O, pasha zutin. Prindë të mi më kanë vdek, Luartë. Më kanë dikë qëta zhvënë, nëjse baba pak ma vënë e nuna pak ma heret edhe. Vesh pasha zotë njëmë të ingu do lajme që të një tube dhe do të sërbise, do shkrimi që i këmë. Pasha zotë në pinja 4-5 që të lajmruhën ty në telefon nuk pja, por mene jamë nëse e dina ta vetë. U valohi ma shumë i du që ta 4-5 që janë kundra se këta që janë 5 milion tjetërë non që i kije. Pse? Se pasha zotit njëjtën vit, njëjtën lidhe, qa po thujnë për do deputet Vučići që ju kanë largue, që tash pasha zotin sukur me marë i tina, adin informatat që të jënë të i thonë këtu. Pa, a ju kanë lonë metë mërë, po njeri maj pushtër me konë një në krejtë ruzullë të kësur Albin Kurti, me konë njeri maj pushtër. Po nuk banë mërë me fullë për tonin, po nuk banë mërë me konë dorë shlirë me armikun kur. Sa të jepë qaj kërës njët. E mësë me fërë bre mu halife kërë thëjnë këta dakoves, bëse për besë shumë shtirë të ime marë lidhën veç, a besën që fikal vetën jëmë që dhëmë veç pas kush nga ka për një do. Apo? Se bre, apo ja vërët cilë, o kërë se këm po Albin Kurtin, o kërë dërën se këm dhonë, o kërë s'du me po, o kërë s'du dërën me adhonë. Më dhe qaj rashi që me konë Ventina, e me thonë Kosova është tet i panvarër dhe nuk gullëzën kërkush me dhonë teritor, as me hinë dialog, se qojnë në burg, pa ja dhonë votën ty Benelio, e Lejar Bilkurti. Mos t'hinë detale se kur jenë hi që kanë vrojë, në vërës dymirin që në shku që kanë kollë ato portat atje në... Dy kufit që kanë që shku Hashim Thaqi me polici. Mëse po që atë skript, kërë në gjme dingë lice në javë gjonë, kërë që ka thonë Albin Kurti kërë u konë në pozit. Me hi hini, po e ka për krahën tënë, derin fund në mujt me majtë letemon, letë qëndrën. Pa e ka pas me tjetër prapavi me shku atje. Kështë që shku me dhe s'po më jëmojmë, se në avrajten. Edhe një njerë që i monohet për të mirë, s'pa të pëlqen ty, po i pëlqen 90%, 90% i s'pi pëlqen. Ju kisha lutë, më s'fall një bile, më halife, më s'fall një qka sështë. Qka ka korë Albini sukses, s'po du mi të regu kërkunja. Letin një tube, letin e për gazeta, ose letingojnë lajmet e sërbis, qka thoi në pozitë e sërbis, qka ka rritë Albini në veri. Një kaci, një lopatë, mës e pas rotullu dhe pej ure e pusht, veç në veri që ka po bëllësht, bre.
Pa e dini ju që u kone kupu ma i ven krejt. U kone vetëm me punën shkrimi me shkuën që kene Abdullah Hoti me nënshkru edhe u krya je punë. Po mështë i shkonë Angelika me Merkelka me zbitë këtë njërin e famë shumë përë planë këtë patë mi botëna. Qysh më respo ja vretë synin, unë po ju luartë ju këmë thonë fillim edhe po ju thonë barim. Dhashtë zotit, të kësia të shqiptarëve mos dalin kur, kur hiqë. A jëmë 99% për 1 milion përqinë që kanë me dalë. Veç kur dalin kanë muskuq njerës, edhe unë e kom muskuq, kuna i kom shkue për mas, e kanë e kom votue, e kuna e kom dhëmë votën drejtash. Tena muskuq. Luat, 1 milion shkije, 1 milion sërë mi vra baba jam. Mu që sot për vërrit. Edhe me armë më thonë, ta kom shliru Kosovë, që kur fatë mirë Lima, ki mu ma dhënë votën gjithë, kur si a japi? Kur si a japi? Njetë si a japi, kur? E lo nërë Sërbije si a japi, kur? Ti do me thonë pas ke luftu, për unë ty me ta dhënë votën e ti, me shkatrua, me shkatru tarmën e thmijët mija? Ose Ramush Haradinaj, unë e përzej Ramush Haradinën për luftë dhe për gishtin që ka posë dhe për gocimin, edhe ja je kapelin dhe i binë dy gujtë dhe ja dushi, ja puthik pusat. Po me thonë Ramush Haradinaj, i mirë është ajtë që aja bëvotën, ajtë që aja bëvotën Albin Kurtit, mabre se s'folit bre, mabre Gotovina i Kosovës bre, mabre po... Nuk di, kam shumë emocione, nuk muj me marë një njëri që e ka rokë pej ditës parë pushkën e ka luftu kundra sërbet edhe me thonë malkuj kuft kushja ja pa Albin Kurti që është i parë votën. Po do të bre me thonë Albini zbanë, Albini është i keqë, Albini s'po bë kur gjohë, jo malku kuft, me malku krejt poplën shqiptarë. Edhe ju ku më thonë edhe po ju thama petë përsëri, mështi përsëri të fjallë. Hashim tha që nuk do të me akuzu se është njerin atje ku është nuk bënë. Veç me tha, me Ramush Haradinën, me Isa Mustafën, e me krye komandantin e tyne që kanë për mi, Ramën e Shqipnis, të ku më thonë edhe për thëmë sot, qëkruje dikun. Qëkruje, sot dhe 5 milion vjetë, sot dhe 5 milion vjetë, kur shqiptarë besu s'kanë mi qelë sytë. Se janë njerës në zonën, janë zonën me bisht për dere. E kanë me dalë kush edhe sahari ka lasë ytë edhe sahari ka pasru dhëptë. Veç atëre ku po jesin që ta që po fullin. Ku po jesin. Unë i përshëndes gjithë, Musa jetin e zemizirin ngërlicën, kujtimin e gjithë, po mas shumë të i përshëndes që ta që janë nja 5-6. Mos u këthefshi bilet keqë, mos fali se o në gjakët shqiptarit, o në jetë teme, o në familje, o në flamur, po ju bëj, që jo që se kini mirë, po asë ngatë se kini, me ndimë, është i juvi, po jasini tu po, jasini tu ndëgjue. Ja kini, më falish në shpreje, kukën e komunizmit, edhe së ndryshoni. Komunizmë më këndë të ka po jë ndryshu njerëzit, ka ndryshu, se i kanë po senet, jënë të i prejkë njerëzit, jënë të i prejkë senet, jënë të i po njerëzit. Unë e keqë bre qërë që apë dhëtë Rabushe, që apë dhëtë që ka bo i Roma. Po së fulli keqë po të kur të jam me një tretin, jam e dalë të vlizër. Unë e pëthëm dhërë zëti që mos dalin këtë sene kur, që ka bo shqiptar që ju kemi shku për masna. Mra, pa ju kemi dhënë vëtë, e kemi përka. Pa ati kushta përka Ramushin që edhe Isa Mustafën, edhe PDK-n. Aj njeri që ka një biznis në Kosovë, e dënë hajtë i sholar jetë gjithë Kosova mjegull. Po i kam unë njerëzit e mi, mësëm përhisht një përgjue, po i kam njerëzit e mi që i bojnë qasë i zene, i adhonë Ramushit. E në diaspora nuk më varën pëj punës ty na për nashtim puna, për nashtim lomë punë. E këta krejtë që pa furi me gjere ka një falidhja atje, që ju një manë nëj kusherini tina, nëj gjoni tina, nëj vlo tina, nëj motrës tina, në qka. Po nuk duhet me dashtë venin për interes, nuk duhet me luftu për interes. Nuk duhet me shku mi një muvë vlaut, pagum qitë një muva. Ma unë bre, kur u konë kja, kur u bukja bre. Po bre, ka krejt do më thonë që e për i përmenti, ka për mi një muvë bre, ndër shqiptarve, agim?
Ramushi, ai tjetri, ai tjetri, për si të punë janë e më pështeta, për mjë një mushi pëtore, ashtje, ashtje rajona, ashtje lëna i kujshia e amës, që farë në cije ka kjo, kryesore a diku, është vjen tjetri një mëna, ti tjetrit, edhe kështu që po atë një farë... Unë po ju thëmë... Balon si una... i një situatë matë mirë ekonomike në vend. Po thojnë që ka bo, po thojnë Albin Kurti. Unë e mojmë i të nëmru peqit ashtë dhe i sabat që ka bo mirë. Hajde, veç dy sene mi të regën që ka bo mirë edhe s'ki nevoj ma shumë. Veç dy sene? Veç dy. Aja ka dhonë parët në unë avlehoni për thmi. Ka dhonë aja to jenë parët tonat popullit, parët taksa po, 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 që të para do vjetë nuk këndë popullit heqë, po këndë rrugve të asfaltit ta ka nukë një botë ndërët. Luat, se dhja e kuptën ju pëse thuni herë është e ndame, hesë u kone. O, burë u kone e dame. Mos thuni u kone, po t'jesin për lavra këta talbinit. U kone e dame ju kanë ngullë burët pej ures e naltë. Ma vo në bu pak do sene mi ndo presheve në medvegje do pej hekuru dhe naltë. Se Serbia është i meqëm. I ka unë ato përfëni atësodës nuk mi të adho se e ka ndëtu Kina. E kanë po t'i qa me bu. Po vetëm veri që u këthyje. Qërë, po ma bojnë do mund këtu në Gjermëni, po thujnë, na gjithim i lo, na gjithim i lo në Iman. Pse i qoj Albini mu lo? Po i nalo na gjithim liqeni në Iman, po i nalo pa mos sërë pej 99 e krina, pej 99 nuk u lo kërkush asaj dhe gjithim që jemi shkue, më freskue. Jo, jo, po thejshin i ka që me autobusa. Edhe një, apo dënë edhe një me talon një kullumë të madhë. Po, hajde. Kurën e kurës heqë, kurë, isha dek 20 herë e isha gjallë, kurë s'kisha menue që shqiptari i zi e përkra, po dhe më honë, i dhime qaqë fort shqiptari, që sërbi, që 87 vjetë gjenocid, së kur Izraili që bjavon palestinezët qaqë të kemi posë sërbi nam i krye. E tash po dolin do shqiptart, është u jobu si jetë e rështë u vite, pasha zotin nuk e një do, ja kanë këta të vlizurin diska ja kanë ekstra, ja i kanë do lojme ekstra, ja i kanë do gazeta se di ku po i morin, vesh nuk po ankuat, as një sërb në veri që është i po gjakt, as që po i dhënuhet diqka, as që po i mirët ora me zër, as që po shtyhet diqka, as që po mirët në gjdo më njës se cilin në takime të policia, unë nuk e di që është po i dhimër këtyje ku po i shojnë ta që i myti bre, po i sakatën, unë nuk është të ju bukë, që veç është të pru rënë dhe legjën në dashin, kush e do në rënë dhe legjën, o vëllohë e mësë me konë rënë dhe legjën Gjermoni, njerëzit matë këqin bëtjën, veç mi thonë sot dhe i nesra, s'kini kur fa legjën, matë këqin bëtjën. Pa, pandej shumë për telefonatë në gjerë. Ju përshëndes Luar se në përdu me zgatë, se kam shumë emocione, oh ka për një shqiptarët, a beso, ka njëherë për pës vetën, a jem unë e shqiptarë asë jem. Po, ani mirë, du me dollë. Du t'ja bëllë këtë pytje vetës shpesh, ti, unë e tjetëri, krejt du t'ja bëllë këtë pytje vetit sa ma shpesh. Unë i përshëndes krejtve, më është mas shumë ti që ta 4-5 njërë që i kje, ti që menunë. Na, në në ty në për të përshëndes, unë, falendej shumë. E, një përshëndetje ma të madhe këmë për artistin ton Lokomoni, Lokaman, përshëndes shumë. Që ma bërë i pamjet Loku që aty ku e kam regjia, e kam dikun, e përshëndes shumë me Deçanin e Bukur. Një djalosh i mrekulueshëm që sigurisht do të bëj edhe një ndryshim në jetën e ti profesionale, shpejt do të kemi edhe deputet të Kuvendit Republikës Kosovës, sepse vetëm njerëzit që kanë background, janë të lindur për sukses, ata i duhen parlamentit, ata i duhen politikës, ata i duhen zhvillimit të vendit, dhe me ta bëhet krejtë kënë ndryshim. Lokaman, përshëndes, Loshk, e të uroj një ditë e marë, përshëndetje o për shok. Kemi edhe një telefonat, apo? Lokun e keni një super këngëtar edhe për darës, madha hengje, familjare, rezervone, e keni unë në Facebook e gjeni, Lokomoni, nëse do një për mjau kalë atmosferën, edhe mjau knatë shpirtin me këngë të mirë filta e më atmosferë impozante. Kjo është Lokamani.
Po, unë e kum pas, po normalisht e kum pas në festën e fëmijëve të mi. Po kush tjetër aty? Dy kantarën që unë i kom për shefi, Sinan Lasaliu dhe Lohun, këta dy, sepse këta janë dy të mrekullueshëm. Dhe ka shumë këngë dhe kënga që e ka pas duet me Sinan Lasaliu në Shikat e Prishtinës, në sa më duket, ashtu titullohet. Po ashtu një duet tjetër me Leonore Akupin, pra dy duete që kam bo bombë në mesin ton me interpretim të jashtëzakonshëm. Alo, përshëndetje, mirë se erdhe, ku ti themi? Mirë se gjeta, përshëndetje Lart. Mirë se erdhe, çka je nervoz ti sot? Po, unë, po ti isha nervoz, sigurisht që nuk do t'i kisha mëri 71 vjetë dhe nuk do t'i kisha punu 6-1 javë ka 9 orë, do t'et një shembol për zvetranët edhe për qiptarët. Regjo, a punon veç në punë apo në shpi? E ndaj punët Luardë në tri etapa. Në tri kohë. Në orë në punë. 6-1 javë. 2 orë ushtrime. 2 orë tjera punë shpis, loj end, e fshi të rasen, e fshi dëshemen, këto janë punë të më zbasherë për një fshi këto. Urna? Më zbasherë për me pru punën më fshi mas nej. Jo, nuk bëj sherë, se gjomat i fshi jonë, e dëshemen, e fshi në shoqja, kështu që bashkëpunoj me njëri me tjetërën. Do më thonë po fshishit bashkë ju në dyshemi. Po bashkë. Edhe gjithmonë bashkë deri 130 kismet. O, i shola më rejë që i 131, o një pejme e kish gratis. Po, faleminderë se i kam një 12 për mes asaherë, ma festojnë ditë lindin ka 2 vite me shtojnë, a? Edhe faleminderë se pejte e tash 131. Edhe një ki pejme e zbojt, nomi, edhe për një vjetë, së është e te për dhe ja. Falenderit shumë, Luar. Regjo, qëka e kim plana, po, a kim vendosë që atë më fola, do të më konsultu me nëjko, me nëjë këshiltara, po këshiltare? Po, unë ndëgjoha që ta një a dë të fundit, po tema ishte po mdu këtë sa e kuptova, a duhet Albin Kryeministri me ndryshu di shka, qka në biseda me këta slavet? A ishte që kjo tema? Po, pra, me... Serbionskat. Me Serbionkat. Jo, jo, Serbionskat. Jo, me Serbionkat. Po mirë, atëherë unë sigurisht që këshiltar e Albin Kurtit edhe i kryeministrit kisha pas dëshirë që t'jemë, por unë po besoj që kryeministri ka akademik shqiptar, të thotë ka akademik shqiptar, që konsultohet dhe i merë vendimet dhe qëndrimet se shka matu tje. Pra, ka edhe bashkëpunëtorë të miqvetanë, po besoj shumë që i merë edhe udhëzimet, edhe propozimet e tyre, shtu që asë ata të cilët në ndihmuën të në shlirojnë dhe asë akademikët të cilët i kemi, si shqiptar, nuk ngurojnë dhe gjithëherë janë pranë dhe afër kryeministrit Albin Kurtit. Luard, unë nuk duhe shumë të hymë atë qenë, që ose dënë me mpytë dishka, jam gjendje me të përgjigjë, natë e ditë dhe rri, dejtë, tri, netë e kom provua me nejtë, paf jetë, heqë. A kemë su? Nash në malë, nash në shpejt, nash ku dush dhe në tri net muna me najt qështu edhe mës me ta ndryshu zonën hit qështu me të full. A zonën e ki artist, jo, fjallë të belqen shumë tuajet, veç ma shumë edhe letëzimi i poezive që ti i siel gjithmon për adhurusit dhe audiencën e këti televizionit. Po, Luard, a të spjegoj pak shkurt në qofë se nuk u merë për të keqë, prej ka furnizohen me libra une.
Hajde prej ka furnizosh me libra. Unë e kam një shok të familjes që kongën e kam suën në odën time me qiteli, e aje është Bajram Gigulaj, një hasjan, e në Prizrenin ton legendar, e ka bon librarin matë malë që është në Kosovë, po se po, po edhe në Balkan dikun afer 2000 metra katërorë, edhe shtyp shkronjen, ajo quët Altera, afer në gjithasi me Abiqarshin. E unë furnizohen nga aj dhe asë një liber nuk besoj që mungon aty, sepse aqë mirë është kujdes dhe ka bon interes të Prizren Alive dhe popullë shqiptar një librarit të tilë, sa që shumë student që dëshirojnë të shkojnë e të uren, e të lezojnë qetë dhe të apin një lëngë aty në atë librari që ka punue dhe ka investue nga Gjermania me punën e ti që e këbën Bajram Gigulaj, unë muj vesh me përshëndet dhe lavdi i qoftë dhe falemderit që më fornizon me libra mua, personalisht. Apo lexohet libri, se unë kur t'i blej libra, atë kom qef, do më dhonë, milion treja, asë kom qef mi i përdorish. Po Luard, unë du me të thonë dhe shka për vetën ti me qka të tjerët, po unë e kom orar për çdo ditë 24 orë, 100 faqe i lexoj i roman në. Dhe nuk nalëm kur derisa ta kam sy që mund të shoh me lexue. A ka një mënyrë me bën i libër ton ndë pas i lexon shumë. Po un shkruaj edhe librin tim dhe shkruaj të gjithë qytat të tisë që janë duke folur në ekranin tuaj. Po, mirë. Sepse ata nuk mund të ndryshojnë se kanë qenë sa hanë lëpirët të titës, pra edhe thmitë e tyne, në gjakun e tyre ende, nuk mund të pastrojnë dhe janë titistë, se marri e tërë që qëfë. A, ti lexoj të vargje. Hajde. Eshtë nderë dhe krenari, të thurë është vargje për liri, për gjurë me tonën histori që nga jugu në veri. Për trimat e Shqipëris, mbrojtën pragën e shtëpis. Për ata që shumë luftuan, në flamurë u përjetësuan. Për ata që u bënë fli, që luftuan në borën shi, për të bukurën Dardani. Për u që kënë nderë e lavdi. Luftuan trimat në përmale, në pashtrik e në koshare, kundër sërbis gjakatare. Mbrojtën tokën tonë shqiptare. Luftuan drenis e në lap, në gjdo plëmbë e në gjdo hap. Nga duga gjinin dhe qan, askun armikut vend si lan. Në preshevën e i drisë se ferit, në bujan nëftë që unë grit për një herit. Kristi pushka gjëma i topi, tonë unë grit Gjergj Kastrioti. Mos harojmë mollën e kuqe, vendin bushur me lullull kuqe. Skuq nga gjaku i gjelmenisë, që dhan jetë për hirë të lirisë. Atë përshëndes, Luar, e shëndet të të rojë. Rejsh me meti, unë përshëndes ty shumë dhe të falem dejtë shumë për këto vargjët e bukura që nejnë interpretohet. Me ndërë qofsh, miru pofshim. Miru dhe qofshim, ishi me Rejsh me meti nga Berni Zvitrës. Ajde mi shtë dashur, unë 120 pëlqime me like duen për me u bo 900. A jemi gati? A jemi gati t'i bëjmë ajo, a t'ja nisi me i bo ajo, ju duhet t'a mërni këtë iniciativë, që sa me parë dhe sa me shpejt t'i bëjmë ato. Ajde gjithëve du me ju pa, o ishë në 20 pëlqime, me like në video në programit, mirë me në qësë ga istohu në Facebook që përshko drejt për drejt, në ora 12.42 t'ja nisi me i bëjmë në numërin që e kërkoj. Ajde gjithëve ju kërkoj, aktivisht, jeni më dinamik, më sporadik në pëlqimet me like, në video në programit mirë me qëtë ka istohu në Facebook. Alo, përshëndetje mirë se erdhe, kujt i themi? O, mi se gjeto, përshëndetje ty edhe përshëndetje shikusit e këti televizioni. Hajde, patriot, si e sot? Po mirë, shumë mirë.
që shma ki i plisin e bardhë. Vallaj, normal në kam që të plisin e bardhë. S'po e mba në kokë? Ish? Nuk po e mba në kokë plisin e bardhë, patriot? Vallaj, non stop nuk e baj, më shtira me bajt veshën komtare, plisje, bohët me zdral, gjihet, kështu që më ne veshën, 100 herë vetë kom thonë, veshën komtare dhe plisin, kur të rasin shokët mërgimtartë, shumica për tyre thojnë, del me tesha komtare, pastaj disa festa komtare, fetare, do të ditë madhështore i përdori veshën komtare. Dalim për pytja. Për të pytja kështu të ashtë. S'kem nevojna me folku, gjas për Lajqakun, as për Berat Buzhalin, as për atë tjertë, që ka mendojnë e që ka veprojnë. Kryesorja, kur punët më mirë, që kënë mi pas, pesë e ka ardhë Albini në pushtet. E të ashtë në pytje, dialogu, mirë tha aje Malishi që tha s'ka mu fol tjetër vesh për asosacion, shumë e vërtet. Edhe tha që Albini se pranon asosacionin që që ka në shkryt. Do më thonë atë asosacion, atë marveshe, po tha nuk i pranon, tha Albini marveshe s'pi pranon, ose vërtet që s'ka me i pranu edhe kur s'ka me i zbatu ato marveshe të isës tashimit. Djeta të përpazare, jënë konë teritori. Po nuk e vërtet që tha, nuk pi pranë marveshët, nuk i ka pranun për mvarsien. Qërë gjatë, une nuk po ofendaj. A i ka thonë vetë, i pranoj tha kritikat në kohë se kom gavuhe Malishi. O Maleq, o Maleq, në qovë se ka kundërshtu për mvarsien, publikohë për burë në Facebook, edhe kur ma s'kena mjallon, jone, kur s'kena mjallon në Albinit votën, në qovë se e ka kundërshtu për mvarsien. E ka kundërshtu e marveshën e isës tashimit. I ka kundërshtu marveshjet e ka pëshme. Tanaj aje gje, kyzeri tha, jo marra, që krasin që tha, Albini tha e ka kundërshtu ushtrijen. E ka kundërshtu ushtrijen. Dhe të maqeta në Facebook, qëfar kundërshtimi, qëfar fjallë ka dhonë për ta kundërshtu ushtrijen e Kosovë. Po mani marra burra marra. Po kemi pytjen që ka thonë Dje Haxhia dhe që ka thasë Sëd Maliqi, po pytjen e kemi që ka dhonë... A kena pytjen, ka dole, a kena pytjen që ka thonë Berati, që ka thonë Lajqaku, e që aty përfshihen edhe këta Maliqa e Haxhi Krasniqa, kur thusht të shiluat o shukre, Albini, shta ka përnu për mvarësin, du më publikue, me ma qitë me sëngjer, në Facebook, që shta këmë qitë unë përhashimi që ka thonë qarë, edhe shumë x tjera vërteta, video t'i këmë qitë, t'i folë, t'i levizë, e nuk është aja. A kinë me sëngjer, hajdo ato? Po, për shasyt e boli, që atë t'i t'pim kafe, këmë t'i kalëzu apet. E ki edhe te, mara, hajde, mara, masëm qitë kodrave. Ta ne qëre, ku ke fjalla ka thonë, këmë thonë, une, se telefonu si i fundi gje që patemni në i Raifi, ta nuk ko mirë, ta me thonë, shiku kriminal, po, shiku bash organizat kriminale i cili shik i ka vrahe 400 intelektual të rrugurë. Temet e i kalume, o kjo shukre. Ka dole, nënal, ja, qëre, e adin qështaj. I kanë vra, kanë thonë, kom dy gjuë, kanë thonë, kur shkom thonë, kom dy gjuë, kanë thonë, po në kështu jëmë deklaruem, për disa antarë shikut, po dëshmojnë drejni qalit, nuk kom thonë, kam nije, kom dy gjuë, kanë thonë, unë e qka të thonë, e di qka flasë, e nuk është, nuk kom njërë tha me rajtë, qëre, dhe të dënë, Raifje dhe krejt rrençat e kësaj bote, pse janë ata rrençat unë s'rraj. Pra, dhe ta qetaj me se mune se gjerë më ka qitë gjerë një mërgjimtar, ta që tha që është ka ofendue Raifje. Unë ja qesë që konë folë. Ja qesë unë e që shkonë folë. Mu më shtu më bërë rrënç. Pa jo bre nuk kom thonë, kom dëgjue, kom nije, kanë thonë, jo kanë thonë. Po drejni qalit, po dëshmojnë. E ku ke fjalla
për të eben brelluar. O, vallohi, sa ta kish Albinin për shtet. Pa jo, mëre. Qëre, antishqiptarët, argate Serbijës, këta po kanë qev, me i plosue apetitet e pëdëkëse dhe Serbijës, Albinit. Po jo, nuk i plosan. Si thaj, ta Malishi, po, ta vesh një të mirë, ta tre goma. Hej, po qysh mëre, a hala, po duf kam ja tre guhe, a nuk e mirë që kjo që e bashkë me Mitrovicën, a nuk e mirë që po maran 200 shpi shqiptarve, ka zama tha vesh një sukses, a tha, 2-3 herë ta boni. Vesh një sukses ta tre goma që i ka bolë bimë. A nuk o sukses që kë... Shuli unë anena ta të shtesha të lehonite që shtaj kolego i lumë të goja tina. Po hej, po vesh 200 shpi që ka marrë në shqiptarve në veri. Nuk o sukses që këja? Ma brelluar, ma brelluar. Apetitet e Serbijës, Albini nuk për e i bënë, për ja prish apetitet e Serbijës, Hashimit, Isës me marrëveshjet e këpshme për të këthy Serbija. Edhe këta dhe ta adhen, për dhe kërë, dhe kërë, kur Serbija në Kosovë s'ka më të këti. Pra, qita unë, s'ka ma shumë qka me folë, unë t'i ka zoha ato tardhmet e Bruxelles, qa ka më diskutun, shumë e vërtet, veç për marveshët asociacionit, për uren, jo, për urë, s'ka më folë, a i ka me thonë dhe shka, nashta thot, vëqiqi, ura, ma në menë, a vinë ka më thonë. Që po t'intereson ty që ka bëjën e me uren, unë e s'pët përzina ty në Serbi. Kur e qeli uren, te ke qeli, unë e kur t'um vjen qefi mu, kur t'um ta asihet. He, api përshëndetje, a kine i pyjtë, a për përfundetje, që është gotë një ura një. A edhe përshëndetje. A këtu mbarojnë telefonatat regjia, fajndetje për numërin e madhë të shikuzve dhe krejtë ato që bëni për të mirën e realizimit e programit mirën e kalojmë të spotet publicitare, të i përshëndesim gjithë ata që na përkajnë dhe na mbështesin materialisht. Faleminderit shumë gjithëve, ju bofshin edhe më shumë parë. Është Nora Market në Istok që ka super aksion dhe super ofertë të mirë për gjitha gjonat të cilat janë të nevojshme për shtëpinë dhe familjen tonë. Vizitojeni Nora Market në Istok në rrugën Bajram Gashi, në dalje të Istokut në drejtimin për Vrellë keni në anën e djathtë. Krejt i keni në një vend. Me gjonat, me çmimet lira, keni restorantin ku mund pini kafe, drekoni, dhe në fund edhe të ju sjellet buzëqeshja nga shpenzimet që i bëni e besambetjet e parave për çmimet që mund t'i merrni më të lira si kudo tjetër. Nora Market ka pikat e saj në Istog, Klin dhe Vragoli. Faleminderit shumë Nora Market. Ozon Hair Clinic është klinika mrekullis në rikthimin e flokëve të humbura në kokat tona. Në Prishtinë, në rrugën Garibaldi, në Peyton. Lëni terminet sot që nesër t'jeni të lumtur. E keni numrin kontaktues për konsulta që i keni falas në Viber dhe WhatsApp. Faleminderit shumë Ozon Hair Clinic. Është Lux Geryste AG, një kompani profesionale montimit të skelave në shtetin Zviceran. Shumë kompani serioze, profesionale, që është e certifikuar edhe nga autoritetet zviserane. Zeqir Muqaj nga Kurisha Prizreni duhet të falenderohet për mbështetjen e programit. Është top kompania prestigjioze në Gjermani, Göppingen të shtetit Gjerman në Stuttgart, ku do e keni kompanin Saliu, që për gjysmë shekullin me shumë funksionon atje në shtrim asfaltimi, vendosjen energjisë elektrike në tokë, grohe qendrore, fibra optik, krejt to i kryin kompania Saliu, dhe shokujem Sadri Saliu me një staf të gjerë në shtetin Gjerman. Faleminderit shumë, Sadro. Kalojmë të Top Clean GmbH. Adresa duhur në Gjermani për pastrim general, shtëpi, banesa, objekte ndërtesa. Krejti kryen Top Clean GmbH, Recep Gashi dhe Albana Lidema nga Peja. Linkontro, restorant me shije në Betzigau të Gjermanis, kuzhinë specializuar, stafi mrekullueshëm, mikpritje shqiptare dhe qka do të që keni për të sjellur të gvetja juaj, ushqime speciale i keni pikrisht në Linkontro të Betzigau, një vend i jashtëzakonshëm, edhe me pamje e restorant mirë, ushqime me shije të Gjev Blakaj, që falenderojmë shumë për mbështetjen.
Ndërkohë është Fon Bledaka i GmbH, adresa duhur në Günzburg të Gjermanisë që kryen të gjitha punët me lamari, duke përfshirë fillimisht izolimin e kulmave, vendosjen e cevave të ulukëve në përshtëpi, banesa, lokale ku do të kërkohen ato. Fon Bledaka i GmbH, Mehmet Daka i Ngapeja. Faleminderit shumë. Ajs Cafe Florence. Në menyt të Gjermanisë ju mirëpret mikpritja e zemër ngrohtësisë inxhinierit Skender Morina. Keni o numrin kontaktues dhe shkoni sepse aty më të vërtet ndjeni sikurse në vendlindje. Faleminderit shumë Skendo. Rrjeti i restorante u kantina Kastelau in Gjellë Günzburg në shtetin Gjerman. Restorant me shije, ushqime me shije, krejt në një vend. Shemail de Rodeli Gjimi dhe Bedro de Rodeli, faleminderit shumë e një përshëndetje të veçantë për Arsima Demaj. Kalojmë të Sara Bau, është kompani pastrimi general në Republikën e Kosovës. Shtëpi banesa, objekte ndërtesa, lokale, bënë dhe mirë mbajtje në oborrë që të duken më të zbukuruar. Sara Bau, gjëvdet Harisaj, faleminderit shumë. Është beauty zone Lena, beauty salon, në Deçan, rrugën Mehmetuka, afër lapidarit të dëshmorve të kombit. Grim, frizur, manikir, pedikir, microblading, regulimi vetullave në mënyrë natyrale, nga stafi certifikuar dhe produkte të certifikuar, Beauty Zone Elena Deçan. Faleminderit shumë. Do të kalojmë te Kadrianet dhe Kostnet të rrjeti internetit të shpejt dhe platformës kablore televizive mbi 300 kanale. Internet i shpejt, krejt në një vend. Kadrianet, Kostnet, faleminderit shumë. Kështu dhe këtu mbaron ky program për sot. Faleminderit shumë. Duke ju dëshiruar për një javë sa më të mbarë, shumë shëndet e gjërat e bukura në jetën tuaj dhe familjeve tuaj, nga unë Luard Mehmetaj e gjithë stafi punësi i programit. Mirë mëngjes nga Istoku, ju themi një ditë të mirë e mirë u takofshim në programe tjera. Deri atëherë, shqiptari të bukur kudo që jeni, o populli më i mirë në Evropë dhe botë, populli shqiptar.